Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëserdhët në Open, mirëserdhët në News 24, në rrugët e shikuesit, hënë do të flasim për politikën, do të qëndrojmë në kampin blu, pasi atje janë edhe zhvillimet më të ardhshme, të paktën që pas rikthimit në kryet Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka nisur atë që e quan ristrukturim të partisë, por që thelbi është një lloj spastrimi i Partisë Demokratike nga kritikët e tij, nga kritikët e kryetarit tashmë të zgjedhur Lulzim Basha, ose më saktë e ka spastruar atë nga të gjitha ata që nuk e pranonin si kryetar Lulzim Basha. Një pari që e psoi është Gazmend Bardhi e pasti të tjerë. Vendin e Gazmend Bardhi tashmë e ka zënë Enkelit Alibeaj. Përmes Këshillit Kombëtar, Basha largoi nga postet drejtuese këdo që i doli kundër, zgjodhi 4 nën kryetar të rinj e tashmë do të flasim. Do të diskutojmë nëse ishte gjë e dur apo jo, nëse çfarë paralajmëron ky spastrim i partisë nga kritikët. Një gjë është e sigurt, tashmë do të kemi një sesion të ri parlamentar ku Partia Demokratike e djatha ja doli të paktën të ketë 2 grupe parlamentare dhe jo 3 siç ishin parashikimet e para. Do të diskutojmë për këto zhvillime brenda kampit blu. Me një panel që do t'ua prezantoj shumë shpejt, po dua së pari të flasë për një ngjarje të rëndë në Greqi, ku 6 persona dyshohet se janë shqiptarë, e këta shqiptarë duket se kanë humbur jetën pas ditën e sotme, pasi kanë rënë prej një atentati mafioz dhe janë ekzekutuar me së paku 25 plumba. Unë do të kemë një lidhje të drejtë për drejtë pas pamjeve që po shohim, jeni duke ndjekur pikërisht pamjet e atentatit. Do të lidhem telefon me gazetaren, korespondent në News 24 në Greqi, Ira Londo, për më tepër, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje nga Athena. Mirëmbrëma, çfarë është ngjarja, çfarë ka ndodhur konkretisht në Londo? Sot, rreth orës 6:30 pasdite, ora lokale, ka ndodhur një ngjarje tepër e rëndë. 6 persona kanë humbur jetën në një prit, me sa duket. Ka qenë një incident që sipas burimeve policore me 6 viktima, akoma dhe goditje mafioze, nuk kanë të regjistruar në historinë e Greqisë, pra bëhet fjalë për një ngjarje vërtet tepër të madhe dhe të rëndë për historikun e vendit. Sipas të dhënave të deri tanishme, bëhet fjalë për 6 viktima, 5 janë gjetur brenda në automjetin Ford Focus sedan me targa gjermane që si me sa duket janë falso, dhe një person i cili është përpjekur të largohet dhe është gjetur i vdekur rreth 1 metër larg si automjeti. Të 6 personat janë të moshës 20 deri në 30 vjeç, deri tani vjeç. Alo? Shtetas shqiptar. Megjithse fillimisht u fol për shtetas nga komuniteti rom, pra për larje hesapes mes dy bestandave mafioze më fani të komunitetit rom, në vijim për shtetas bulgar dhe me kalimin e orve, burime të brendshme dhe tepër të rezervuara flasin për shtetas shqiptar. Asgjë nuk është konfirmuar, madje në një kontakt që kisha me zyrën e policisë, me zyrën e shtypit, e ishin mjaft rezervuar duke thënë se është pikërisht pika identifikimit të tyre, nëse janë shtetas shqiptar apo origjina, që do të jetë dhe vendimtare për orientimin e operacionit policor. Bëhet fjalë se tash për njerëz mjaft të rinj në mosh, ka patur përplasje, pra pritës janë përgjigjur me goditje, kanë qenë rreth 25 plumba të një pistolete ose të disa pistoletave 9 mm që janë gjetur deri tani. Nga sipas sa duket deri tani Ford Focus që është ku janë gjetur viktimat nuk ka targa të autorizuara, pra janë targa falso, pasi është ngjitur me ngjitje, dhe jo të si që janë normalisht targat gjermane apo në Greqi në Bashkimin Evropian, pra ka shumë mundësi që të jetë një makinë e vjedhur dhe të kanë vendosur në vijim targa falso për të qarkulluar. Dhe të theksuar se rajoni ku ka ndodhur është një lagje në rrethinat e Athinës, është një zonë bregdetare mjaft e populluar Artemiza, sidomos kryqëzimi i rrugëve Akropoleos dhe Arionos ku ka ndodhur incidenti. Unë kam kontaktuar dhe me banorë shqiptar të zonës, të cilët më kanë dëshmuar se janë të tmerruar akoma, se ishin goditje që ishin të shtëna pa fund, që kanë shkaktuar mjaft panik në zonë, një ngjarje pa precedent për të gjithë banorët.
zonës, dhe se akoma dhe në këto momente nuk lejohet askush të afrohet, jo vetëm në zonën e ngjarjes, por shumë metra larg. Është arrestuar krejtësisht nga policia, ndërkohë që menjëherë policia ka dhënë urdhër dhe në aeroportet e vendit, në portet si dhe në gjitha pikat kufitare që t'jenë vigjilent për të ndaluar çdo person që ngjall dyshime. Sipas dëshmive gjithashtu të para, janë larguar nga vendi i ngjarjes një automjet i zi dhe një motor me shpejtësi të madhe, ku besa duke deri tani, sipas të dhënave, janë edhe autorët e krimit. Është një ngjarje e cila ka shumë të dhëna, të cilat dalin vazhdimisht në vend, vazhdimisht të ditura, vazhdimisht si nga banorët të zonës, ashtu dhe nga burime politore, ashtu dhe nga gazeta vend, ashtu nga mjaft gazetar vinë në dritë detaje. Është një ngjarje vërtet e rëndë që do të presim deri në orët e para të ditës së nesërme për të patur të paktën një informacion më të konfirmuar dhe më konqiz. Ok, ndërkohë kemi, nuk kemi konfirmim që janë 6 shqiptar, nuk kemi konfirmim zyrtar, po janë dyshimet më të mëdha. Ka, të pak ndoshta media venda se ka hedhur ide se cilat janë pistat ku po hetohet? Po, në rrasë të parë, dyshojtë janë shtetës shqiptar dhe këtu arritun gradualisht edhe media venda se të tila të kanë seksuar të detaj, që ka shumë mundësi të bëjë fjalë për 6 shtetës shqiptar, si pas të dhënave që po zbulojnë gradualisht nga vendi i ngjarjes. E dyta, pista gjithmonë, si pas të dhënave të para, është se bëjë fjalë për larje hesapesh, se janë dy banda, ka mjaft aktivitete jo ligjore në zonën e Artemidhaj që dijen, janë të njohura nga dhe janë ndjekin nga policia, ka dhe mjaft shqiptar që operojnë në këto aktivitete, pra janë të njohura banda që operojnë në zonën bregdetare dhe rrethinat e Athinës, gjithsesi të gjitha këto janë akoma hipoteza dhe janë në fushën e hetimit. Informacion zyrtar dhe policia kanë dhënë një deklaratë zyrtare koncize ku referohet në detajet e incidentit dhe në viktimat që janë 6, dhe që është një ngjarje e rëndë për mënyrën se si ka ndodhur pas dite në një rrugë me mjaft qarkullim, në një zonë të për të banuar, me përplasje, me shumë të shtëna që ka shkaktuar vërtet panik tek banorët, dhe ajo që i gëzojnë faktit deri tani banorët është që nuk ka patur të plagosur apo të lënduar kalimtarë rastësishme apo dëme të tjera. Faleminderit Zyra Londo për raportimin, sigurisht informacionet më tepshme për këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Greqi, ku sipas gjitha gjasteve janë përfshirë 6 shqiptarë në një atentat dhe kanë vetur të vrarë. Do të gjeni edicionet e tjera informative në News 4 e sigurisht në Panorama dhe Balkanweb. Ne do të flasim si thamë për ristrukturimin apo spastrimin, më pas do të shohim gjatë debatit se cilë nga termat do të pranojë më shumë paneli të Partisë Demokratike. Ja, ende pa e prezantuar Zotin Bejko me zëvon për të flasim, po do shohim më sërtë më pas prezantojmë më një herë ftuarit. Rreth një muaj pas rikthimit në krye të Partisë Demokratike, Lulzim Basha zgjodhi ditën e shtunë ekipin me të cilin do të drejtojë në vazhdim partinë, duke larguar me këtë rast të gjithë kritikët që kishin kundërshtuar rikthimin e tij. Në dy vjetorin e përjashtimit të liderit historik të demokratëve Sali Berisha nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, Lulzim Basha largoi edhe Gazmend Bardhin, ndërsa në vend të tij sekretari i përgjithshëm do të jetë Engelejda Libeaj. Nën kryetar të Partisë Demokratike do të jenë Roland Bejko, ish kandidat për Bashkinë e Tiranës, dhe tre deputetë Kreshnik Çollaku, Flutura Açka e Oriola Pampuri. Një nga 11 sekretariate do ta drejtojë Gjergji Hani, ish rivali i Bashës për kreun e Partisë Demokratike. Edhe kryesia u riformatua dhe do të mblidhet këtë të mërkurë. Qëndrestarët Lulzim Basha u kujdes t'i kënaqë të gjithë, ndërsa jashtë kupolës drejtuese u lanë të gjithë ata demokratë që gjatë kësaj kohe u pozicionua në krahun e rithemelimit. Me një ekip të ri pas vetes, Lulzim Basha u kujdes që në fillim të thoshte se betejën nuk po e bën për karrigen. Obsesionin e saj thotë se ja ka lënë tjetër kujt, duke nënkuptuar Berishën. Për shkak të raskapitjes në betejat të brendshme, nuk ju kemi kushtuar vëmendje të mjaftueshme njerëzve dhe hallave të tyre. Ndaj, në takon të japim prova se ju a kemi lënë të tjerëve obsesionin për karrige. Ok, rikthehemi, prezantoj ftuarit, me mua është Roland Bejko, në kryetari i Partisë Demokratike, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Arbia Galliu, deputet e Partisë Demokratike, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirë se erdhët, me mua është gjithashtu Fatos Lubonja, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët, Arjen Sulo, gazetar analist, mirëmbrëma.
Mirë se erdhët të gjithë. Okej, okay, do doja të filloja me zotin Bacon, ndërkohë që regjia pasaj në Wall edhe në Splitera mund të na ndihmojë me emrat e të zgjedhurve të rinj në strukturat e reja të Partisë Demokratike. Bacon, s'pari urime për zgjedhjen tuaj si njëri nga nënkryetarët e Partisë Demokratike, ndërkohë ajo që vjet tre, përmenda pak edhe në hyrjet e emisionit, është fakti që ekipi i ri zgjedhur të shtunën përbëhet vetëm nga ata që ne mund të quajmë besnik të Lulzim Bashës, nuk ka të pak në aty në vështrimin ton kundështar të rikëthimit të ti në kryet Partisë Demokratike. Pyetja e parë është si është mundur kjo që të gjithë të zgjedhurit janë besnik të Bashës dhe asnjë prej tyre nuk është një kundështar i tij. Unë për shembull nuk jam besnik i Lulzim Bashës. As kam qenë ndonjëherë besnik i Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Kam qenë besnik i ideve të mia, i Partisë Demokratike, i Alternativës dhe i filozofisë saj. Do të thënë që nga 90-ta kur jam futur dhe deri më sot. Kështu që kjo rrëzohet. Të pak në ata që më njohin nga afër për 30 vjet e dinë që vetëm këtë gjë si garantoj dot liderit të jem besnik i tij. Besnik, nëse e relativizojmë, pa tjetër, para që kohë sa në një parti politike në bashkojnë ide të njëjta dhe interesat njëjta që kanë bëjnë vetë me filozofin politike të partis, pa tjetër që do të jemi besnik të ideve tona. Në momentin që ndajemi në idet, ose në filozofin e partis, ose në konceptimin e gjërave, ose dhe në qëndrime politike, natyrisht që se cilin ndjek rrugën e tij nëse nuk gjenden mundësitë e kompromisit dhe të bashkëpunimit. E para e dyta. Kthimi e vurare që në insertin tuaj që ose e keni bindje, po besoj se e keni bindje se jeni besoj një gazetar e sprovuar, ose e bët për provokuar debatin kur ju referuat përdorët fjalën kyç aty spastrimet. E kundërshtoj këtë tezën tuaj. Sepse spastrimet do të ishte po që se Basha do të themi një strategji që në këto një vit e gjysmë ku ishte në Partinë Demokratike ta kishte menduar mirë se si të largonte kundërshtarët e vet nga partia se po i rrezikonin postin, edhe duke i rrezikuar postin pra vendin karrigën atë të kryetarit, ai duhet bënte një strategji për të larguar kundërshtarët e vet dhe pastaj për ta marrë në mënyrë të pandeshme pozicionin e kryetarit për cilin konkuronte. Si ishte e nevojshme ta bënte këtë gjë? Fakti që s'e ka menduar gjatë të vjetit akoma më keq. Jo, po si ishte e nevojshme se s'kish kundërshtar, sepse Gazbardi dhe Jorida Tabakun apo edhe të tjerët, deputetët që janë aty janë deputet të cilët ai i kishte bashkëpunëtor dhe deri në ditën e fundit dhe unë kur shkova u ankova në fushat që s'po mbështetem nga këta, Basha nuk e pranonte dot kur u ankova, në kuptimin që bizedova. Si u ankove Bashës? Bashës ishte kryetar. Bizedova, po natyrisht unë kërkova bashkëpunimin e 10 deputetëve. I takova 10 deputetët. Pashas doli fushat. Kusht aty që vajta u ankova në cilësinë e kryetarit. Ta mbaroj një herë atë që duhet të them e pastaj bajmë me frenadore. Ju bajmë me frenadore. Ju jam shofer. Si shok, si mik. Kam patent, s'kam patent kamion. Mund të patent veturë kam, po kam patent kamioni që është shofer. Mos e prish. Mos e prish bisedën. Ju bisedën po e prish ti. Po ma... unë jam duke fol ju ndërmjet. Ti je shofer. Çiko, unë jam duke fol ju ndërmjet. Ti je frenadore. Mbaj pak me frenadore, po çfarë me frenadore? Shpreh se një frenadore. O Arion, mbaj pak me frenadore, le të mirë, mos e ja këtë gjë që bën, mos e bëj. Kjo është ideja. Është një shprehje që përdoret në gjuhën shqipe. E para këtu jemi në debat. Po pra. Edhe për etik debat. Pra unë jam në debat dhe ti më ndërpret. Për etik debati mos e bëj prapë. Dhe për profil debati, për deontologji debati, janë hidh prit idet, jo fyerje. Ti në qëfë se do me frenadori, janë zhorgoni që nuk e ti nga bjen, kjo nuk i përket se kam një kash. Nëse ju jeni fyrë, nëse ju jeni fyrë, është metode. Do e dhëmë, do të prish një emisionin prishë, s'ka problem. Do të vazhdojmë. Unë isha duke fort të ndërrujmë. Po, do bëjmë debatë, monologje. Pra, jeni përballë dy analistëve dhe ata kanë kundërshtimin e tyre, ju jeni këtu për të përgjigjur. Dhe thash që zotëria, do të thënë, të gjithë ta, i ka pasur bashkëpunëtor të afërt, më të afërt se çka pasur mua dhe Arben e tjerë. Dhe besoj që nuk e kish nevojshme që ti pastronte. Deri ditën që ta dorëheqën. Pafti ta dorëheqën dinamikat brenda Partisë Demokratike kanë ndryshuar. Po, vërtet, Gazmend Bardhi ka qenë njëri më i afërt te Lulzim Bashës. Deri ditën e fundit, deri ditën e fundit, deri pas fushatës, deri në ditën që është bërë mbledhja e kryesisë që përcaktoi se në përcaktoi zgjedhjen në Partinë Demokratike. Do të thënë çeljen e fushatës për zgjedhjen në Partinë Demokratike. Deri në këtë moment Lulzim Basha ka qenë absolutisht shumë i lidhur, unë s'kam dalë të justifikoj as bashkë, as unë po tregoj. Tregoj atë që di. Dhe ajo që di unë është kjo. Mbas e di gabim, po unë e di kështu.
që Basha dhe Bardhi kanë qenë të lidhur, të afërt, bashkëpunëtor me njëri tjetrin dhe Basha kur nuk ka ardhur me strategjinë të largojë gaz Bardhit. A, nëse tjetri zgjedh të vetë largohet, sepse mërzitet pse u kthyen këy apo arsyet i kanë shfaqur në televizion, në media. Kjo është tjetër gjë. Si vetë largohet? U vetë largohet. Në sytë të gjitha më korrigjoni ju nëse un kam humbur në një informacion, po ishte Luzim Bashës dërgoi, që dërgoi në kuvon një letër ku shpalli veten kryetar parlamentar. Ne flasim, jo, është tjetër gjë. Po tani, çdo më tani vetë larguar. Ne flasim, ne flasim, është tjetër gjë. Nuk morëm pjesë fare në zgjidhje. Po ashtu se sa ky. Jo, jo, jo. Në prit prit se ka dhe më shumë se sa aq. Në momentin kur ti del kundër qendrimeve të partisë, edhe pse i titullari partisë, që në atë moment ti të mbaron të drejtë e drejta për të qenë antarpartie. Dhe kjo duhet të kishë mbaruar që në fushatën zgjedhore. Tu fillon debati, po jemi dakord. Pra, kur ti del kundër leadershipit, por nuk ndodhi kjo po të. Ti nuk do të jesh antar. Jo kundër leadershipit, jo. Po del partia në një kundër leadershipit me kolegë. Unë jam duke fol, mos më interpreto. Partia Demokratike mori një vendim, u fut në zgjedhje. Leadershipi partisë, emrat që ne kemi përmendur këtu në studion tuaj dhe po i përmend vazhdimisht se s'dua ti përmend si emra, bajte një qendrim kundër vendimit të kryesisë partisë. Dhe dolën në fushat dhe bën fushat për parti tjetër, për forca të tjera, për kandidat tjetër. Kjo ndodhi dhe me deputetët që janë tashmë të bashkuar me një pjesë të mirë të tyre, e këtyre deputetëve që janë. E dini vetë, e keni diskutuar, kemi thënë një herë. Po atë që ka bërë Ulzim Bashën? E keni thënë, e keni diskutuar. Mua nuk më kanë mbështetur. Ka bërë Ulzim Bashën fushat? Po. Edhe Gaz Bardhi për i fushat? Jo. Ulzim Bashën, Ulzim Bashën mua më kanë mbështetur fushat në zgjedhjet e 14 maj. Mua më kanë mbështetur në Vaunë Desh, jo dini shumë mirë këtë. Jo, fakti Lul Bashën në Vaunë Desh, unë nuk e di. Është fakti një orë publik. Ju mund ta dini, unë nuk e di. Gaz Bardhi në fushat mua më, jo vetëm një mbështetje, po më ka bllokuar, më ka prishur punë. Pas Lul Bashës është mbështetje. Jo rita ta pak po kshu dhe deputetë të tjerë do në ndërhyrje. Atë jo nuk e di tjerë. Unë po duhet të them Lulzim Basha. Lulzim Basha, ju që keni kryetar partisë sot, nuk është një deputet që vjen te fushata jote me që ti ndikën dhe unë se di si gazetar. Lulzim Basha, sepse është një akt publik dhe ti duhet ta shfaqësh ta që të të blej. Ti nëse e ke bërë muhabet në kafe 10 veta, siç vjen ato klubet. Çupa edhe pa dritë, atëri kjo s'ka se kush po shëndojim në klube pa dritë, çdo thotë kjo. Të vogla gjëra kështu si ti po thënë. Jo transparente, jo transparente. Atëra unë kam thënë dhe e them prap, në fushat kam qenë shumë transparente dhe po e them prap. Luzdin Basha mua nuk më duhet në fushat elektorale sepse do merrte gjithë kohën televizive, gjithë vëmendjen e tyre. Do të shitave jo ty më valla, ti bën sikur ti vetëm ti ke kandiduar, ka kandidat, duhet demokrate ishte apo jo? Ai që ka deputet me çfarë cilësi do ditë ai? Ai do dilte, ai do dilte si deputet. Si deputet në Tiranë, në zonën e tij unë nuk doja dilte. Luzdin Basha ka kandiduar sikur do të rrojë në 2021 do të fej prapë. Jo, humbi si vota. Çfarë të gjithë vëmendjen e mediave gjithë tjera. Kështu gjykuam ne. Luzdin Basha, Luzdin Basha nuk do të fushat. Sepse ti futesh, e kërkon dhe pasaj kërkon dhe lutem, se po unë basim nuk ato dhe nuk kërkon dhe shmangës. Tani hodha një pyetje, a u fute vetë për Bashën? Bejko, a e gërbishe vetë të mua betë? Bejko, më të gjotë, bejko, bejko, atër, pyetja ime ishte e thjeshtë, do të nërfuzë panelistët tjerë, gjë dhe këndështrimet të tjera. U s'pas trua nga këndështarë. Nuk ishte nevojë të këndështonde. Nuk ishte nevojë se i këndështonde. Nuk ishte nevojë të këndështonde se i këndështonde. Vend. Dhe strategjinë e tyre e kanë deklaruar me kohë. Gaz Bardhi, para tre ditë, shumë e kam dëgjuar, që ka thënë, u kam qenë shtatorin e muajit kaluar, që ka menduar këtë linjë në cilën jam sot, që në shtatorin e vitit kaluar. Unë them që është më parë se shtatorin e vitit kaluar. Cilën ka menduar? Ka menduar... Po mos bëhet emër të... Dhe la, është sekretari i përgjithshëm. Po mos bëhet psikoanalizë, çfarë ka menduar ai? Jo, më tha ai. Po të çata ai, nuk do të çata më. Si çka ka menduar ai punë ti? Bashkë pse nuk i zgjodhi? Kaq të pakuotuar ishin parti që mos zgjidhej asnjëri nga këta. I ka zaurur gjithë bisedën,
nuk pranuan që të vinë. Kaq e thjeshtë. Nuk kaq më thua. Okej, pastaj diskutojmë arsyet e tjera. Atëherë kur themi spastrim do thot kur ti ke aty dhe i heq. Ndërkohë ka qenë krejtë kundërta. Një pjesë e mirë kolegëve u larguan ikën, nuk i përgjigjin asnjë thirrje për riorganizimin e Partisë Demokratike. Madje ikën që nga mbledhja kryesisë. Si mund të themi ne nga dita që nga ajo mbledhje që zgjati me orë të tëra, largimi i tyre nga kryesia ishte një akt që tregonte braktisjen e asaj linje, sepse aty në mbledhje brenda kemi diskutuar dhe herë të tjera s'ka patur asnjë element që të bënte të ngrihesh ikësh nga mbledhja, se ishim disë kolegësh. Dhe që nga i moment deri sot, ky grupim kolegësh nuk ka dashur të jetë pjesë e kësaj apo e këtij lloji organizimi. Kështu që nuk mund të kemi spastrim. Ju është thënë për të ardhur në kuvend, nuk kanë ardhur në kuvend. Ju është thënë për të ardhur për të konkuruar në Këshillin Kombëtar në kryesi personalisht ju kam nisë mesazh të personalizuar si sekretar grupit të gjithë kolegëve deputet. Pra janë bërë ftesa në mënyrë të përsëritur, të së paku zyrtarisht. Po kështu besoj dhe në linja të tjera. Ata kanë braktisur në një forma në një tjetër qëndrimin dy vjeçar të linjës zyrtare të Partisë Demokratike, që ishte mënjanimi dhe mos marrë në konsiderat fare e Zotit Berisha për të luftuar këtë lloj qeverie. Ndërkohë që atë që than një vit e gjysë e përtypëm dhe e rriton sot që ne me Zotin Berisha do duhet të luftojmë. Pra, deri dje kolegët e mi thoshin që Berisha me Ramën ishin një, sot donin që nuk që nga një, por me Berisha do luftojmë Ramën. Kjo është pak a shumë. Pse ka ndodhur kjo gjë? Unë nuk e di dhe këtë kam kërkuar të shpjegojnë kolegët. Pra, çfarë ndryshoi që ikët nga këtu dhe shkuat aty? Pse ne e bëm të betejë një vit e gjysmë? Cila është arsyeja që ti zbulove sot që shkon tek Sali Berisha? Se deri dje pse nuk shkoi te Sali Berisha? Kjo është arsyeja dhe përgjigjja që ne nuk kemi marrë. Dhe të bësh të luftosh një po themi atë që ne kemi sot kundërshtar që është kjo qeveri e korruptuar, e kam thënë dhe them nuk mund ta kemi vendosur ta bëjmë jo me njerëz të isha të korruptuar. Kështu që në këtë kontekst, riorganizimi i partisë bëri që ata të shkojnë aty ku e besuan ata dhe menduan ata. Do ta vazhdojmë debatin e korrupsionit, po është diçka tjetër, një degëzim tjetër i debatit që ndrojmë tek PD-ja e spastruar ose ju, ose jo. Lubonja, si e ke parë, për ju çfarë ishte? Spastrim nga kundërshtarët, ristrukturim, ikën ata, i largoi Basha? Tani, sipas mendimit tim, ta akoma nuk e kanë përcaktuar qartë se cila është PD-ja. Domthon, këtu bëhet një luftë që një pjesë thot unë jam me gjithë PD-ja. Ndërkohë që ne kemi parë që PD mund t'i ndash në 3 ose 4 pjesë. Ku një pjesë është Berisha rithemelimi, si ta quajmë, ëh. Një pjesë ka qenë Basha me Bardhin dhe me një grup deputetësh të tjerë, të cilët janë ndarë dhe ata, mas ndarjes së Bardhit, kemi një pjesë domthonë që është njerëz që ju i quhet besnikët, jo. Si, në parlament kemi dy pjesë. Kemi 3 pjesë, 4 pjesë. Pse 2? Kemi Berishën. Kemi Bardhin me të vetët, po quajmë, po vëmë një. Kemi Bashën me të vetët, kemi edhe disa satelit që janë pak si më. Kemi 2 sepse Basha dhe Bardhi po mundohen të unifikohen. Kam përpjekje. Basha me Bardhin apo Basha me Berisha? Me Berisha, më fal, me Bardhi po mundohen të unifikohen. Në fillim maksimum në parlamentar, pastaj le të shohim. Por gjithë tani këta shtrojnë pyetjen se kjo është pyetja që ushtrua që pse këta që deri dje thonin për Berishën kështu, sot thonë do luftojmë me Berishën, Ramën, apo jo? Ndërkohë që dje thonin që Berisha dhe Rama janë bashk. Apo jo, kjo është teza. Për mendimin tim, e para duhen pyetur këta, se edhe këta nuk janë shumë qartë, se pse thanë ashtu dhe pse tani bashkohen me Berishën. Por, instinkti, intuita ime politike, thotë që këta e ndjenjë që Basha nuk ka të ardhme politike. Basha është figurë e djegur, përfundimisht. Domethënë, si pas mendimit tim, sa do që është thënë që jo, Berisha bashkëpunon me Ramën, as kush nuk e beson këtë, por shumica e demokratëve të pak, që kemi parë, beson të kundërtën, që është Basha që e mori partin mendim në Ramës për t'i shërbyer Ramës.
Dhe këta që janë kanë ikur, unë them kanë ikur, nuk i ka pastruar, por kanë ikur për të mos mbajtur këtë stigmë që këta po punojnë për Ramën. Kjo është teza ime. Dhe mbi të gjitha, domethënë, problemi është këtu që të ketë transparencë, sepse janë ambicjet personale, apo ndoshta sepse Bardhi, për shembull, mund të mendonte që po të ishte kryetar grupi, mund të ishte në këtë, apo jo, apo është kjo që s'duan të bajnë këtë stigmë që të bashkohen me Berishën në një parti që pretendon se është PD-e e madhe, por që s'ka elektorat, që e tregoi edhe rasti i Kukësit. Nuk, një parti që pretendon se është e gjithë PD-ja, që po riformohet, nuk nxjerr dot një kandidat në Kukës që të bëj garë. Ça parti është kjo? As njerëz kanë dhënë kandidat, vetëm Beko me 2-3 kandidat kanë. Kështu që këta kanë ikur për këtë punë, nuk i ka Basha do t'i donte ti kishte vet, do t'i donte ti kishte nën hyçmin e vet, por këta nuk e pranojnë këtë gjë. Edhe i grupi tjetër i Tabakut që unë mendoj që janë apo Jack Marka që janë, që prap janë kundër Bashës, po që s'janë as me Bardhin, siç e kuptoj unë. Edhe këta prandaj largohen. Se ndjejnë që s'mund futen aty. Tashi këta që janë futur, unë nuk dua ti demonizoj këta, ti them, se këta këtu janë dhe lidhje fundi fare, mund të gjej shumë kollaj sebepe, po dhe këta kush janë, kush është Berisha, apo kush është Bardhi, po kush është ky, kush është ai. Por në një situatë më të përgjithshme, kur unë shoh nevojën e një opozite të bashkuar për te i bere PD-s, së gjithë PD-s, në katër pjesë të saj, bashkë me të tjerë, për të bërë opozitë Ramës, për nuk shoh këtë lojën e këtyre që më bën edhe kështu, më duket e tepërt e kotë edhe që të flas, kupton, sepse kjo është tamam, ky është skenari më i mirë që i përgatitur nga Rama, që këta po e luajnë ashtu si e do Rama. Unë kështu e shoh. Kemi përgjigje për këtë përpara se të shkojmë. Po, unë kam një reagim në fakt se jemi vendosur para sepse këtë që thot zoti Lubonja natyrisht që e kemi menduar gjithë dhe artikulojmë dhe dëshirojmë, me thënë të vërtetën, sepse ndaj bëra atë lloj reagimi në fillim që dëshirojmë bashkimin e Partisë Demokratike, madje dëshironin të mos ndajë Partia Demokratike në këtë mënyrë, por që kur zoti Berisha tha never say never, kur bëheshin votimet për kryetarin, ishte shpallur në ngrata dhe filloni të kuptonte të ndjente që diçka do të ndodhte, që atje personalisht jam shprehur që Partia Demokratike më sa duket do të çahet, sepse ky zotria kur thot never say never, edhe pse voton sot për Bashën, pra bëj fjalë kur u zgjodh kryetar partie, e ka ndarë mendjen që do kthehet dhe ku Lubonja thot Basha figurë djegur është në shërbim të Edi Ramës, ky është skenari përgatitur nga Rama i zbatuar nga Basha. Kjo ishte gjë e rëndësishme që tha Lubonja. Kemi përgjigje për këtë pyetje. Po, kam pra unë jam që Partia Demokratike duhet të ishte bashkuar, por ne jemi para një pamundësie për të bashkuar, sepse pamundësia ai ka mundësuar Berisha. Fakti që Berisha është në atë lloj pozicioni me atë lloj stature, me atë lloj statusi të non gratës, i refuzuar nga Perëndimi, ka bërë që ne mos pranojmë një lider që të jetë izoluar dhe i refuzuar nga Perëndimi 32 vjet, në 32 vjet të ashtuar demokraci. E para, e dyta është veç kësaj, personalisht nuk e di për tjerë se tek e fundit dhe secili ka qëndrimet personale. Nuk më vjen mirë që të bashkojmë me një lider i cili e ka konsumuar kohën e vet politike, por gjithsesi kjo është prehet nëpërmjet votës dhe është tjetër gjë. Por fakti që Berisha është izoluar, i penguar, i refuzuar, i vjetër, i kaluar në kohë të tjera, na bën që ne të tjerë që kemi zgjedhur të rrim këtu, se ne jemi tek e fundi jemi bashkimi desh, ne nuk na kanë bashkuar interesa me njëri tjetrin. S'kemi pasur asnjë lidhje ne që jemi si staf aty me njëri tjetrin më parë. Unë miqtë e mi, shokët e mi që kanë pasur në Partinë Demokratike, i kam pothuajse të gjithë nga Foltoria. Okej. Okay. Kështu që lidhur me akuzën e zotit Lubonja, po të jetë që ta pranojmë faktin një Basha i shërben Berishës, Ramës. Më falë Ramës, unë do të thaja që do të ishte e kundërta dhe argumenti im është ky se Berisha mjafton që edhe pa në statusin e non-gratës, mjafton që të jetë në politikë, madje të jetë në krye të Partisë Demokratike. Ka që ishte mjaftueshme për Edi Ramën përfituar zgjedhje, se ka fituar dy palë zgjedhje në stigmën e Berishës. Okay. E para, e dyta është që po na del në bashkëpunim jo vetëm këtu, por kanë të njëjtët oligarkë. Unë kam dëgjuar dhe zotin Lubonja dhe me thënë të vërtetën kam qenë jam një në planin e drejtësisë jam një admirues i tij. Dhe na bashkojnë shumë gjëra, si bie fjala qendrimi ndaj oligarkëve.
Berisha, Rama, Meta dhe klasa e vjetër politike, duam s'duam, i krijuan këta oligar dhe i gëzojnë së bashku sot. Dhe prandaj na shfaqet në format ndryshme bashkëpunimi sado që gërthasin ditën për demokracie për parime. Okay. Natën ata ndajnë territore, jo çu do të them, ndajnë territore dhe na shfaqen në formën e malit të lartë të Tiranës, ku na dalin me të njëjtët oligark, të njëjtët njerëz e njëjta klasë politike. Nëse edhe Basha do të ishte përfshirë në këto malet e larta që na shpërthejnë në mes të Tiranës, atëherë edhe unë do ta pranoja faktin që edhe Basha është me ta. Dhe duhet të largohet një orë më parë ose unë të paktën si isha i detyruar të bashkohesha me të. E kuptova. Okej. Okay. Ka një përgjigje Lubonja, Sulë do mfalesh? Po, tani gatë filloi, domthon, po e filloi nga kjo e fundit. Çështja e oligarkëve që është e rëndësishme. Tani mua më duket tep esforcuar kjo punë oligarkëve që bën Basha tani dhe që bëjnë këta në kuptimin që sikur këta janë të pastrit që s'kan të bashkëpunuar me oligarkët dhe po vë Bashën si figurë, jo ta tjerët se janë figura më të pa njohura të paktën në këtë drejtim. Edhe duke marrë rastin e kësaj malit Tiranë, rastin e malit Tiranës që është një nga rastet. Për mendimin tim, PD-ja ka qenë parti oligarkësh, padyshim. Dhe është forcuar si parti oligarkësh, ka bashkëpunuar me oligarkët. I ka përmendur dhe Ramat, i përmendur një herë prapë këtu ata katër oligarkët e famshëm, i gjithë dinë gjithë që thoshte janë tuajt, ju thoshte Rama këtyre. Basha vet ka qenë njësh me Berishën në bashkëpunimin me këta oligarkë dhe me të tjerë, apo jo? Kështu që ajo që thot sot që kapet te mali për të thënë që ne jemi të pastrit, këta janë të pistët, për mua nuk qëndron. Nuk është në mali. Minuta. Dhe është një alibi për të ndarë, për të gjetur një sebeb që ky bashkëpunon, ne jemi të pastrit, që nuk qëndron dhe se beson kush. Por mendimin tim, problemi më i madh që ka krijuar Rama është kapja e të gjithë oligarkëve, edhe pse mund të ketë ndonjë kokër që ka ngel që je copa, andej punon me të dy dhe ky mali mund të jetë në një. Çështja kryesore në Shqipëri është që nga pluralizmi oligarkëve që na garanton të më shumë demokraci, kemi kaluar në monizmin e partin shtet që i ka kapur gjithë oligarkët dhe bashkëpunojnë me Ramën, dhe këtu duhet ndërtuar dhe një strategji tjetër nga opozita kundër oligarkisë, do thoja unë. Kështu që kjo nuk qëndron si alibi. Berisha non grata, kjo na, Berisha non grata, izoluar nga perëndimi dhe i konsumuar, që të dyja nuk qëndrojnë. E para nuk qëndron non grata sepse këta duhet ta dinë më mirë se ne, sepse kanë pas kryetarin e tyre të përgatitur për non grata në një farë mënyre, nëpërmjet çështjes McGonigal. E keni dëgjuar juve Lulzim Bashën ose këta që të ngrën zërin për atë që ka bërë Rama me McGonigal kundër Bashës? Unë s'e kam dëgjuar, sikur s'ka ndodhur gati asgjë. E përmendim ne më shumë McGonigalin se sa vet Lulzim Basha, i cili presupozohet ishte viktima e parë. Presupozohet që ishte viktima e parë dhe i revoltuar i parë. Po pse nuk është i revoltuar ai? E para sepse ka diçka që i djeg në atë histori. E dyta, mendimi im, hipotezën 100% se kam sigurt, po kjo është edhe nga burimet, ai pikërisht me këtë çështje është kapur nga Rama. Ja kanë lënë këtë çështje kështu për të sulmuar Berishën. Dhe pra, edhe non grata e Berishës është në kuan, po ta shikonin këta si opozitë, pavarësisht se Berisha mund të ketë gjëra lidhur me korrupsionin, pa dyshim. Është produkt i Ramës, po thua. Është produkt i Ramës dhe këta duhet ishin bashkë, duhet ishin ribashkuar dhe njëherë që kur e nxorën non gratën amerikanët, kur ndodhi kjo që u zbulua me McGonigal, Basha duhet reflektonte dhe thoshte, shiko, kam gabuar me Berishën sepse kjo është loj e Ramës e gjitha dhe prandaj ne duhet ribashkohemi dhe amerikanëve t'ua bëjmë qartë për që këtu ne s'bijem viktimë sepse ky ka dashur shkatërroj opozitën dhe prandaj kjo. Pra Berisha në këta nuk mund të akuzohet Berisha nga këta për non grata. I konsumuar për mua, e di me çfarë matet i konsumuar, me njerëz që e mbështesin fund fare. Kush mbështetet më shumë, ai është më pak i konsumuar, pavarësisht nga mosha. Pse? Sepse Shqipëria ka dhe një mentalitet
patriarkal, në themun, është figurë që janë rritur me të një pjesë e ka e shikojmë si... Pamërsisht se mund mos jemi dakord. Ka ndarë pushtet, si thotë ky, ka bërë të mira, ka bërë gjëra, se politika... Kjo është politika. Jo, vetëm pushtet, jo, ka ndarë prona pasuri, thash, nga pasuria kombëtare. Bukur më bukur. Është i akuzuar nga britanikët për bashkëpunim me grupet kriminale. Mirë më mirë, në regull, sa gjëra ndoshta ne si kemi ditur, i morën dashur. Këto gjëra juve duhet t'ia thonit kur ky ishte, t'ia thonit juve. Jo t'ia thon britanikët dhe amerikanët. Ne si ishim kur ishte do takim të para të këto gjëra, po ti ishit besu, e di si do bëheshit besueshëm ju. Sikur këto gjëra t'ia kishit thën ju, jo britanikët dhe amerikanët mendimin e Edi Ramës. Ky është problemi. Ju keni prova që është me dimën e Edi Ramës, ndoshta edhe ky vendos. Ti ke me Goni Gall çështje se pranoni as të. Me Goni Gall nuk ka lidhje me Berishën fare. Po e njëjta parti më është pse Edi Ramës. E njëjta parti e u bë për të luftuar Lulzim Bashën, jo Sali Berishën. Si, pra për ta lënë. Po, për të luftuar Lulzim Bashën. U bë për të luftuar, po çfarë ishte Lulzim Bashën? Ishte i ndarë me Sali Berishën atko? Kryetari i partisë si Lulzim Bashën atë periudhë. Po prapë edhe PD-ja edhe Berisha ishin parti. Ata ishin enkas për do Berishën, ore po shiko. Tani, ore ju keni bërë kryqi për Berishën, ama mos më. Po keni bërë, e keni bërë keni mbështetur do tani them që do të kur nxorn amerikanët, ju u bëi keq për juve. Ore ju po ishit vërtet parimore, e luftonit atëherë kur bënte korrupsion, se korrupsioni ka qenë sheshit. Por nëse mos e disa e kanë folur, disa kanë ashtur e tjerë e tjerë. Kanë folur, kush ka folur Lulzim Basha? Po s'flasu si jam. E po ç'më thua atë? Shikoj, në fakt ka një gjë. Okej, okay, tham. Kto ka për të thënë? Çfarë ka ndodhur këtu? Po asgjë nuk ka ndodhur në ndryshim nga gjithë strategjia dhe gjithë skenari që Lulzim Basha ka përgatitur prej ikjes në 23 mars 2021. E kishte përgatitur ikjen, kthimin, këto lite ad interim zotin Ali Beaj, i doli nga skenari zoti Bardhi se pa ku është vota, ku janë mbështetja, ku është opozita, ai pa opozitën. Ta thonë iku se do në tizivin të vëndin bashës, shme merit politika. Basha nuk punon, Basha rinde i tregjur, Basha nuk dilte në zgjedhje. Basha nuk doli në zgjedhje 14 majt, e komandon dhe fjet nga prapa skena, a këta e din shumë mirë. Ne tani këtu duhet të flasim hapur se këtu kishte një debat që po merr qafë Shqipërinë. Jo këta, këta, po këta duan i vend partiak atje, se dhe Lubonja pse e bëjnë kam bërë këta, pse se kam bërë luftën. E ka bërë luftën dhe e bërë se uapën vëndet. Uapën vëndet edhe zotërin tani marin karike dhe presin vërë në shishën e qumëshit për pushtet. Ka që thjeshtësh, por duhet i themi gjërat ashtu si që jam, dhe si që ka ndodhë. Lulzim Basha e kishte bërë skenar të gjithë ikjen dhe ardhjen. Dhe ikjen, dhe mos marrin pjesë në fushat, që të humbte Berisha dhe të vinte të thoshte ja Berishën e provuat, erdha unë tani ta marr opozitën. Nuk i funksionon. Si nga e zbuloi Muri? Nuk i funksionon. Nga e zbuloi gjithë këtë plan. Si nga e zbuloi? Nga logjika. A nga logjika? Nga logjika dhe nga Basha që ka qenë në fushat. Po sterdi ty se ishe shumë popularitet takimet e tua, edhe po të vinte Basha bëshin akoma më të mëdha. Po lera ironi. Ky ishte muhabeti. Lera ironi. Po ka dalë fushat Basha. Lera ironi. 2. Tani çka ka ndodhur me këtë? Tani ka ndodhur me këtë që këta ne bëjmë debatet këtu dhe askush në nga qytetarët nuk ka surprizën më të vogël, nuk ka çuditën më të vogël, nuk ka këshërin më të vogël se çfarë ndodh në kuvendin e Partisë Demokratike që zotërinë e bën datën 2 shtator, apo më pak në Këshillin Kombëtar. Pse? Se bëjnë një autizëm politik me njëri tjetrin, nuk ka asnjë akt të vërtet. Ikën Basha një vit, pasi ka qenë 8 vjet mekanizmi i Berishës për të mbajtur Partinë Demokratike, ka qenë 8 vjet mekanizmi i Berishës për të mbajtur Partinë Demokratike, ka qenë kryetari de jure, Berisha ka qenë de facto. Dhe Basha nuk e thot këtë. Basha nuk e ka thënë kur këtë atëre. Tani nuk ka më rast për të thënë. Pra, i ka ikë momenti politik. Tani nuk e thot do të më. Ndër të tjera, i bëri non gratën, i tristuar nga Amerikanët, i shantazhuar nga Amerikanët me dosjen e Ruzve, dhe është dosje Ruzve në mes që a i e shpalli non grata. Dhe ishte rasti për të marë Partinë Demokratike. Pastaj, jep doreqe, lëviz fjetë në brapa skenë me Ali Beaj. Për që nga interesant, gajdi gjitha këto. Për që më ndërprejti, në bash për nga dorejti apo je e këshu, se ke marë patente. Po më të ligjoj ty më lërë, më ligjoj ty më lërë, më ligjoj ty më lërë, do më lësh të flasë tani, të flasë tani. Po më lërë, gajdi gjitha këto. Se ti ke marrë që kjo... Për qa u që ditë? Se nga i di gjithë to, nga i di gjithë to. Që bashkën e shantazhuan me dosje në Ruzë. Nga i di gjithë këto. Po nuk e ke parë prokurorën Tiranës që ka dalë dhe ambasadorin Amerikanët. Arion, e detyruan bashkën
Te thana mas ama se un tani meqense ti futboll gjikën po fut dhe un logjikën. Ka mundsi të mbash. Do thënë i bie që trenadore dhe këmbë. Jo, nuk ka mundsi për këtë, nuk ka mundsi ta mbaj trenadore, do ta lëshoj folio. Do të vi. Do ta lëshoj folio. Dhe na folio është kjo. Këtë se diun. Po, ky është dialektizëm. Do ta lëshoj folio. Ky dialektizëm këtë se diun. Ty ambasadë amerikane tha, Arjon, i bën presion bashës nëse i kishim këtë dosje. Ka mundsi të mbarojë ose të dëgjova gjyqësorë, të dëgjova gjyqësorë. Basha u detyrua të merrte këtë vendim se pse e mori opinionin publik kështu. Vula, ja, ja do një tjetër. Pse u mbet opinioni publik kështu? Vula që keni marrë ju, ju a ka dhënë në Tiranë. Vula që morën ne ai dhaj drejta, sepse jemi me drejtën. Sepse ajo është partia demokratike, që është nuk është pro personale Sali Berishës, ajo parti. Prom personal. E ke shuga bim. Mostamari Sali Berisha. Ne kemi bërë pront ideve. Mostamari Sali Berisha. E kemi bërë pront të sa artmes. E kemi ndarë nga krimi. Nga cili krim? Nga krimi. Është ndarë nga kriminalet. Është ndarë nga krimi. Është ndarë nga oligarkët. Nga kush është kriminal? Është ndarë nga të korruptuarit. Po pse mos Sali Berisha? Sali Berisha. Prezë parë është ndarë nga komunizmi. Ka cili ekip tyri? Ashtu prodhohet nga bloku. Cili ekip tyri? I dy tre vjet ata janë të tërë anonim. Ska më kemi ide ne, ska nevojë. Kemi ide, kemi shpresën, kemi shqiptarë. Që unë jam me ekipin. Ti më thuaj një gjë. Unë jam Unë si jam kur besnik. Më thuaj një gjë që ka të ndryshë nga Bashë. Më thuaj një gjë. Bëri mirë Bashë që doli kushat apo. Di shumë mirë ti se çka kam thënë. Se i kanë situar media. Di shumë mirë. Sot edhe edhe mot. Po e tha mua, o ajo e tha. Unë kam qenë njëri që kanë situar media zotri. Kur Basha bën. Po e ka mundsi të më thuash një ide që ti e ke kundër Bashës tezë politike. Po më unë po. Tezën time po ti më merr pyetje më tani. Në kukës, unë jam për kandidat, vla. A i sështë? A i sështë. A jemi ndryshe këtu? Si se këtë thëndit? Ku ta them? E them në forum ku ta them? Ku ta thuash? Ku ta thuash? Të marr megafonin. Po tjetër, të marr megafonin. Su shkruaj si çështje. Su foli Mark Marku dhe iku. Unë i thash ti juve, tak, unë i thash gjithë kështu. Ke qenë korrekt ti kur duart të kesh Sali Berishën. Ku ban mend apo jo? Jo, unë kam qenë natë më parë në studio, një sekondë. Unë kam qenë natë më parë në korrekt, ke qenë apo jo në kuvendin e korrekt? Në kuvendin e PD-s. Ke duart trokitë? Jo, s'jam në ajo kategori që duart trokitë. As duart trokitë. Po ti doli atje të thoshe që sepse do nuk më dha fjala. As do. Po pse se denon? Sepse unë kisha qenë. Pse se denon Marku një natë më parë? Po le. Çta Mark Marku i natë më parë? Arjon, më dëgjo. Çta Mark Marku i natë më parë? Kam qenë te televizion plusi, te Albani Burçi. Dhe kam thënë kisha një vit të gjithë. Ai do sepse unë nuk i ki. Unë nuk i ki. Unë luftoj. Po të thosh ato, unë luftoj. Dhe luftoj. Unë nuk i ki luftoj. Edhe Gjek Marka i fol dhe siku. Pse Gjek Marka nuk lufton? Gjek Marka erdhi dhe shikoi. Por e folje denoncoi, e folje denoncoi. Dhe un kam një vit e gjysmë në çdo studio televizive. Qëndë të nesëm e në zgjedhje. Ore, do bimë një debat për çfarë ndodhi jo personale? Po jo më ti i këthen personale. Ti më bërë mua pyetje personale, çka ke thënë? U kam thënë, Partitë Demokratike, ju jeni besnik dhe kaluar besnikët, do tipë u më jenë besnik e ideve të mija. Në njerë, në moment që bashkojmë, të gjithë jeni besnik të bashkës. Ore, unë do jenë besnik i ideve të mija. Qofse aty do të jemi bashkë, më bashkojnë, unë do bashkojmë. Ti vërtet valla, ti vërtet. Unë për tas. Po vërtet. Flas me zërin, flas se flasim dy njerësh. Zotri, ti më thua mua i besnik do të jem, pra që po sa bashkojnë ide. Tema është ai ja ka parosi partinë, atë partiçkë që i ka mbetur. Atë parti që mori. Atë partiçkë që i ka mbetur. Kjo parti do të bëj ajo sepse u nda. Ajo partiçkë që i ka mbetur. U nda. E mori, vuri gjithë besnikët e tij në krye. U nda nga shkuara, kush është besnikët e tij? Edhe Bimkulluri. Me realitet. Kush është besnikët e Bimkulluri? Po ti qesh ta. Si pse? Se vetë ai Bimkulluri, ndaj Bimkullurit ishin bër, ai ishin bër shkrimë sot. Edhe ndaj Bimkullurit përfituron një që kishin kulli që bën shkrimë sot, kishte filluar, kishte ishte çar rieti. Se ishin besnikët e tjerë që donin, po nëna ke premtuar se është pluralizëm politik. Po kë tjetër ke? Është pluralizëm politik. Po kë ke? Ke parë, ke parë atë gjë. Prandaj ka parë, ja ka kërkuar Marion. Të mundra sot. Kush ka fjalën? Si merri emrin? Kush ka fjalën? Merri emrin. Merri lista. Prandaj ka mendime të ndryshme. Merri lista. Në parti, çu? Ku ke parti në një parti politike në Shqipëri? Që ka debat. Një sekond. Që ta ketë jo debat. Institucionin ta ketë gjithë me xham. Ne jemi xham. Ne jemi ti kalon në rrugë dhe na shikon ç'bëjmë brenda. Ne hapim kanalat në Kina të gjokë pa femi. Fianca, restorante, vëmë të njëre që janë shumë me. Arion, ke fantazi. Big Brother. Jeme fantazi. Vore të analisht të flasim. Unë të lëtë të flasim, po femi. Po, po, femi. Mos të thua, i thanë Amerikanët, merë ke këtë dosje, ne të kemi këtë dosje, po zirë në nga dhe se të kemi në qikini këtë. Po, e, po, lepa e kam. Po, unë prandajem këtë të kundështoj. Basha, unë prandajem këtë të kundështoj. Basha e ka shpavur Berishën në ngrata, i shantazhuar nga Amerikanët për dosjet që ka kishte në prokurinë e Tiranës për para të rusë. Këto, këto, ti thuaj nuk janë dhe në ngratën e shpallin Amerikanët apo shpallit Basha?
Jo, jo, në Ngrada ishte shpallur, ka pezulluar. Është ka pezulluar. Basha për këtë gjë ka bërë një akt që do ta bënte në 2013. Ashtu ë? Po. Është e drejtë. Po, për mua është shumë e drejtë. Po ç'a po e dira, më pse shpallet? Do ta bënte. Po e dira, pse nuk shpallet? Atë din amerikanët. Ata e shpallën, shpalla unë. Po ç'a jeti gjë tuaj? Ata e shpallën, se shpalla. Po ti je Partisë Demokratike. Ata e shpallën, se shpalla unë. Ora erdhi ata. Po ti se mua. E meriton apo jo? Gjithë klasën politike. Po sa li Berisha, Edi Rama, Ilir Meta. Bra, shumë mirë. Gjithë klasa politike meriton të jetë në Ngrada. Shumë dakord. Populli shqiptar ka dakord. Jo, jo. Po alternativë. A është dakord? Ne mundohemi të bëjmë alternativa. A feqë dhe Edi Rama gjithë klasën politike. Sepse kemi kartën morale. Se vetëm Berishën sot. Kemi kartën morale. Se vetëm Berishën. Një sekondë. Si vetëm Amerikanë, ti vetëm Amerikanë. Po ti je kryetar, më ti duhet të jesh me dibër këtu. Si nxjerr, si nxjerr kryetari po të Ngrada. Po kanë mendim shumë se dy. Ngrada, Ngrada nuk e nxjerrin amerikanët. Jo zot, nuk e nxjerrin, si nxjerr në kryetar. Nuk është debati, në kryetarin e nxjerr Ngrada. Nuk është se meritojnë të tërë, ata shpallin Berishën vetëm, atëherë këtu ka pa drejtësi. Jo, nuk ka shkuar e drejtë deri në fund. Prit më të se ti zon dot. Me kos ka shkuar e drejtë deri në fund. Siç nga ai u mund të jap ti palgjeve. Të kthej bashkë të mbasi të dy të tjera. Ajo që do të shkruaj pak. Si mund të, si mund të tarjon? Ti që di kaq shumë dhe di dhe xhepat. Je futur për xhepa në për dosje në për këto, i di këto xhepat e kulisave të konspiracioneve. Si mundet që ju të dini sot dhe ti më shoni faktit që kjo parti se ju prandaj e bëni këtë gjë, jeni në të njëjtin linjë që kjo Parti Demokratike, kjo alternativë që ka ngelur gjallë, që tek e fundit përfaqësohet nga djem vajza, burra dhe gra, të cilët janë demokrat me kontribute, po aq të shumta sa dhe ata të tjerët janë ande që ju i keni hyje të ndërçojnë. Fare. Ja kështu, ja këtë që të. Fare, kjo tash dhe si ka mundësi që kjo parti, e cila qartësisht paktën është narga e kaluara puniste, komuniste. Po pse qartësisht më ku e ke qartësinë te Lulzim Basha, ke qartësinë. Po te Lulzim Basha, pse jo? Po vetëm me atë kryetar s'u thjesht qartësisht. Qartësisht. Mbot në pëtë në gjirje në i gjë që në një panjonje, po jo në Lulzim Basha në burë. Qarësit, Lulzim Basha dhe ekipit i ka. Po tani e vranje. Dhe deri dje, Lulzim Basha ishte me Sali Berisha. Zdim fare, gje fare. Se kush ishte Lulzim Basha gje dje. Sot sësh me Sali Berisha. Po qërë si kamon, pa. Për një vitë e gjysëm, Lulzim Basha të rojtë. Ka qënë me Ramën, s'ka qënë me Ramën. Një minut, Lulzim Basha, jo jo në kuptim fizik, jo jo. Jo jo në kuptimi mental. Që ti kundër vjet, një fuqie perëndimore, një aliat i tronditshëm ka dalë të mbrojë oligarkin, është implikuar në të gjitha punët edhe aty, s'ka dhënë as kullogari dhe mbi të gjitha ka mentalitetin që ai duhet të jetë kreu i opozitës. Shikojmë këtu unë se kreu i opozitës dhe vetëm. Ai Fatos Nano, çat ke gjë kat ke një Fatos Nano, jo. Çat ke gjë kat ke një opozit plurale. E lexove atë të WikiLeaks-it. Po mam, gjom, gjom. Po po. E dëgjove Fatos Nano ç'kishte thënë atje? Ç'a kishte? Që atë të që i botuan tani Fatos Nanës, që ka thënë që Rajersoni në bashk unë u futa në burg se Rajersoni bashkëpunoi me Sali Berishën dhe më futën në burg 1 2 3, ha? Po lexoj, më son çik nga kjo. Do më thënë dhe ata kanë bërë politikë, po, natë kohë të gabuara. Si apo jo? Mirë, pra, po kjo është e vërtetë. Që Rajersoni, Rajersoni dilte në tribunë me PD-n në atë kohë që nuk ishte se na kishin ngelur, do kishim ngelur si Bielorusia. Po tash ti do kishim ngelur po Fatos Nano në futbol në për Rajersonin. Ishte gabim? Atëherë mund të ketë gabim edhe amerikani. Po, ti e mendon politikisht e ke mësuar këtë? Ku do na vërtetoj? Nëse hiqet Berishën, dhe nën Grata, nëse Berisha, sepse gjykoj faktin dhe provën që kam sot. Nëse Berisha si hiqet nën Grata, natyrisht që unë do të pranoj verdiktin që do të jepet. Jo, do të them ti për këtë, kemi të. Po si kemi të mirë. Do të ke gjykimin më po, gjykimi gal që të orienton. Çështja me Goni Gal, çështja me Goni Gal, çështja me Goni Gal ka të drejtë, për çështje me Goni Gal vetëm Sali Berisha s'ka drejt të flasë. Po lër me Sali Berishën ti çfarë mendon për amerikanët që më bën sot? Unë për amerikanët mendoj që shqiptarëve me amerikanët në Gran. Ndryshe nga ti, se s'ke për çfarë thua, thua që e kanë hequr këtë, prandaj se duam ne. Jo, jo, unë të thash për Berishën. Ata e hoqën dhe sa Fatos Nano që duke kryeministër sot e quajnë më demokratë. Ti s'ma pranon Berishizmin mua. Unë të them e kam hequr dhe unë personalisht jam kundër për Berishizmin. Po ti se pranon kundër Berishizmin? Po, kundër Berishizmin. Kur e ke thënë? Kur e kam thënë? Kur ishte Berisha sot, me Bashën bashkë, sot, e ke thënë? Po, e kam thënë, 2013. Jo, nuk e kam thënë, lere tani. E ka thënë tani. Po tani s'ka dhe. Një minut. Tani s'ka dhe. Era jo, tani janë gjithë anti Berishma. Fatos, një minut. Ta shpërndajm, pak debatë, se duhet të gjithë a kalion. A kam mendimu për Amerikën? Po e kam një mendimu, Fatos. Për Amerikën kam të mendim. Të dha shumë, jo një mendim, mund ke shumë mendim. Po, unë po të them një. Shqipëria është një vend i vogël, i varfër, i korruptuar. Vend që po t'ja lësh në dorë këtyre politikanëve pa një presion ndërkombëtar,
siç po na vjen nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, këta ja futin thikën edhe më thellë se çka kanë futur. Edhe është përbëjnë. Halli më i madh i kanë shqiptarët është klasa politike e korruptuar. Ti si opozit. Tani un personalisht mendoj kështu Fatos. Amerika është ajo që i garanton Shqipërisë sovranitetin, meqenëse di që këtë diskutojnë po bëjnë pyetje thjeshte. Po sa kemi kundër Amerikës? Më lër të bëj një pyetje thjeshtë. Prandaj, prandaj u dhe shikoj lër këtë faktor. Mu përgjigj një gjë më thjeshtë për Amerikën. Ti si opozit mendon që ambasadoria amerikane ka bërë politika të gabuara duke mbështetur Ramën në mënyrë të dukshme, të qartë dhe nuk ka qenë e barazlarguar? Po apo jo, mjep këtë përgjigje. Nëse thua ka qenë ashtu, e mbyllim diskutimin. Si ta mbyllësh diskutimin? Ta pyeta ambasadori amerikane si, për politika ka bërë. Mirë, më, ka, do më thënë ka qenë e barazë larguar, ka qenë e drejtë. Sajmir, do të japë me një kundër shembul. Jo, jo, shembul, këtë të thuaj. Jo, do të përgjigjem në mënyrën time. Do të përgjigjem në mënyrën time. Po pra. Ma jep drejt për drejt. Po, do të japë në mënyrën time. Sajmir Tahiri, në periudën që shkoj në zyrën ovale, e kishte mbushur Shqipërinë me drogë. Dhe ne të gjithë, unë personalisht kam reaguar nga të parën, të kemë 2015-2016, se njof jugu. Dhe ma dje që kur bërë operacionin Lazarat, thash do të hajnë këteo, do të ashtrinë një Shqipëri. Ha, ma jepë shke, përgjigjem. Sajmir Tahiri ishte në zyrën ovale. Gjëbëri luja në atë kohë. Një minut, një minut. Dhe ata e kapën lepurin me qere, vla. Si e kapën me qere? Sajmir Tahiri u fundë burë. Doli luja, tha Shqipëria, po lufton drogën. Sajmir Tahiri u fundë burë. Kush e fundin burë? Kush e fundin burë? Sajmir Tahiri. Kush e fundin burë? Kush e fundi ata që kanë ruar atje? Drejtësia shqiptare. Ora ty mbush drejtësia shqiptare me kimi. Me një fjalë ishte për Edi Ramën. Me një fjalë ishte për Edi Ramën. Me një fjalë ti thua që ka qenë baraz larguar ata. Kush? Amerikanët? Pa. Jo, ata e kapin lepurin me qere. E kapin lepurin me qere. Përgjigja ime është kjo. E kapin lepurin me qere. Se si opozit të them. E kapin lepurin me qere. Se ky kryetari jot ma ka thënë mua vetë që ajo po luan. Po luan keq. Ja ky që keti kryetari. Shko pyeti, ja ke thënë fatosi, thuaj. Nuk dish të ka thënë kryetari. Ti e bën sfidën publike. U po të them kaq. Publike ti thua. Ata din ta çepin, po ata e kapin jo, e kapin lepurin me qerë. Kur të bëhet Edi Rama që ta kapin lepurin me qerë 80 vjeç, po ta kapin ata. Ka një drejtësi e cila punon. I ka futur gjysmën e kabinetit, ja kabinetin ja ka futur burr. Kabinetin ja ka futur burr. Bashkëtojnë punojnë. Punojnë 24 në 24. Po pra janë dhe kanë Dojtoj diçka se do të përgjigje nga mbas larguar për ju si opozitë. Jo, jo, ishte për ta ishte për ta kapin lepurin me qere. Çfarë ka gabim? Ishte për ambasadën, se e dim është fakt publik. Është fakt e kapin lepurin me qere. Jo, nuk kapin asgjë me qere. Ata ju bojnë drejt për dyshim. Ka mendi, ka vendime, ka qëndrime të gabuara apo ti si para 90-s tuaj janë të gjitha okay? Kush? Ti janë të gjitha okay? Kush? Kjo rregull. Mund thash, e kapin lepurin me qere. Ata më të mirë. Ata rinë edhe tak e kapin. E kapin për ne. Për ne, a i kapi, po të ishte për politikën shqiptare, Shqipëria, dhe Zoti Lu, ka qenë në sonë në Palatin e Kongreseve, kur është bërë sukses. Gabim, si gabim, gabim, që e gabim, po gabim, po të, sepse kam forë për atë, për atë, jo, jo, gabim, po e kapi lepurin me qere, gabim që së forë dhe është ragojnë, jo, e kapi lepurin me qere, i bërë e që bërë atje, se po të ishte për një ramën, me qeverin, me qeverin, e kapi lepurin me qere, me zjarin edhe, mos e kruaj se e kapi lepurin me qere, s'po të të foti, s'po të themu, luja, gabim që së denoncoj, por e kapi lepurin me qere. Ne kishim shpresën vetëm te luja në atë periudhë, se shqipja u mbush, te ambasadë amerikane, se ishte dhe reforma në drejtësi, po e bërë antimafia Tahirin, një gabim komplet. Janë ata që i qëndruan atje. Janë ata që i qëndruan atje te gjyqi. Ata që i qëndruan te gjyqi. I qëndruan te gjyqi. Ata që i qëndruan te gjyqi italiane. Secili e ka shpjegimin e ka vonë. Edhe Zoti gjykimin, ditën e gjykimit kur ta jep. Pra, me qeverinë e ujit dhe zjarrin mos e kuaj. Rikthehemi te bashkë. Zogjë ka kone vet. Rikthehemi te bashkë. Siç edhe ky doli në ngrata, doli në ngrata von. Nuk doli në kohë që bëri ato një bërë. Beko më zbritit. Pra, doli von, nuk bërë tas. Ore, keni djek breza. Doli von, i ka djek a i breza. E di kush është tu, që basha me partinë të dhe ju, po e mbani e të ramën pushtet, ka. Kush, a që të dhe ju, amor, jo. Nësë kemi fuqit të mbani me pushtet, se ne e mbejët. A i që mbani pushtet, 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 a i që mbani lexosh qere si të duash, e mund ta marrësh si të duash. Bëre një pyetje dhe të përgjigja zotri. Ata, se lam zotrin. Atë drejtësi që kemi, atë drejtësi që kemi sot, e kemi se janë ata ti. Se po dishte për Ramën, për Saliu dhe për tjerët, ti do ishe pa drejtësi ti dhe unë bashkë.
Zotia si shpres po hapet këtë debat, na hap një emision tjetër, se çfarë është drejtësia dhe çfarë është arritur, por është diskutim tjetër. Okej. Rikthehemi edhe një herë tek Basha Ristrukturimi PD-s dhe shohim një bilanc pak më gjatë se një vit kur Basha ishte dhatorheqi nga PD. Atëherë PD-ja kishte pa Berishën 50 deputet. Sot që Basha është kthyer, PD ka vetëm 11 deputet. Të tjerë janë bashkuar me Berishën. Cila është PD-ja? PD-ja zyrtare këta, PD-ja ulës ka 11. Para se të shkosh tek numrat e deputetëve, do duhet të nisësh nga disa parime të caktuara, sepse në fund të ditës e gjithë lufta nisi nga disa parime. Dhe çfarë ka ndodhur në PD? Në PD unë e quaj gabim që në 2013-ën ku nuk u bë një analizë e mirëfillt. Pse humbi PD-ja me 1 milion vota, cilat ishin arsyet, i humbi nga korrupsioni, humbi se u velën njerëzit me PD-n, humbi boshti së djathtës dhe më mbrapa për të kuptuar cili ishte kryetari i vërtet. As tani që u kthye Basha, as analizë nuk është bërë. Mos ta shoh deri. Po mirë, po un po të them çfarë gabim. Mendimin çfarë është bërë gabim. Dakor, prapë. Dhe kjo situatë tregon edhe një herë kush ka qenë kryetari de facto dhe kush ka qenë kryetari de jure i kësaj partie nga polarizimi. Por ajo që un besoj dhe qëndrimi im personal, por dhe të atyre kolegëve që deri dje qëndruan në këtë lloj linje, sot kalojnë në një linjë tjetër, ka qenë i qartë. Ne do të mundohemi të ringrëmë një parti demokratike ku të mos jenë në pjesë hijet e sistemit komunist, ku mos të jenë në pjesë individ të cilët janë të pa dëshiruar nga aleatët tanë, dhe me disa vlerat caktuara. Tani, në këtë rrugëtim, një pjesë e kolegëve braktisin të gjë. Kjo nuk do të thotë që s'është PD-ja më ajo që ka qenë, por kjo do të thotë që sa po vjen, vetëm braktiseni. Kjo pjesë e PD-s vetëm zgoglohet, vetëm braktisen. Braktiset nga Berisha, pastrim. Po pra, është pastruar. Jo s'pastrim, pastrim, dakor? Ka vetë pastrim, ka s'pastrim, ka polarizim, ka vetë gjendje. Kjo PD-s vetëm zgoglohet. Ikin deputet mbështetës antar me Berishën, ikin ata të Bardhit dhe kjo mbetet një partiç ktha. Ai e thot partiç. Dhe pyetja ime është çfarë është kjo PD? Çfarë është kjo PD? Interesat e kujt? A ka intencion të vinë në pushtet kjo PD? Kjo PD. Si do ta bëj këtë duke u zvogëluar në fund? Kjo PD tani ja bëre pyetjen e PD. Po tani boderoj unë me kokën e folur ti, po lëre mos do të bëni emision tani. Shkuptim ka kjo. Kjo pozicionin tonë tani tregon se do të rritë tani. Ai po përgjigjet ti po lëre të kjo PD është e qartë. Do riorganizohet mbi disa vlera, disa parime. Në këtë moment, me thënë të drejtën, më shumë rëndësi se sa numrat dhe se sa logarit e shkurtra kanë të bëjnë parime dhe logarit afat mesme dhe afat gjata. Dhe unë besoj që njerëzit sot janë të lodhur nga një klasë politike e cila ka 30 vite në pushtet, janë të lodhur nga një klasë politike që të gjithë e dim, dhe mos bëjnë si kur se dim, që ka njëri shpi në Lalës, tjetëri shpi atje, tjetëri shpi këtu. Tani mos e thua e këto tani, të gjë, unë s'kam pasi gjë kundër Bashës, po ta thua, është Basha ka shpi në Lalës, edhe një, po të bëjnë për njësimo, po është vetë një, është shpi në një rezon, është pjesë e elitës 30 vjeçare të politikë, Dihet që bjen dhe. Jo. Te ku nuk qëndrojnë ato? Nuk të... Ollan, letëm të mbaroj dhe në fund, të lutëm, se dhe vetim do në ndërë. Politika është hipokrite. O, Arion. Po jo të jemi këtë Arion. O, sigurisht. Politika është hipokrite. Se është tjetër realiteti, tjetër flasim në studio. A i thot, dhe ti në rritë në gjemë. Po, të lutëm të gjarë në kisha debatë. Dhe ka të sa parime me cilit po ngrije gjëja. Dhe po them, ku përmënd këto pasuri që gjithë shqiptarët i din, nuk përjashtohen individ caktuar të cilët ato pasuri mund të kemë në mënyrë të lishme, sa s'mund t'i thuash të gjithë të palishme. Dhe nëse ka një njeri që ngriti, artikuloi vetimin e politikanëve, ishte Zoti Basha, dhe ja ku janë të tjerët, le të vinë të i bashkojnë kësa nisme.
Kështu që ajo që ministri është lëzuar dy herë nga Venecia, mos i shisni dokra të tilla. Çfarë po thënë dokra? Është lëzuar nga Venecia. Mos e kanë çuar në Venecia. E kanë e ka kthyer, e ka dhënë. Ta i ka kërkuar modifikimin, ka kërkuar modifikimin dhe s'ka dhënë të modifikuar. Ku e ku gjetën parimin ju të gaz bar një sekondë. Jo, këtu mos më shpall. Venecia ka kërkuar modifikimin, nuk e ka kundërshtuar. Nuk ka vetim politik ose zotëri se ka institucion ku ta bëj. Nuk e bën atë përveç spaku, spaku nuk ja çon dot ti vetiku se i ka vetëm objektin. Modalitet e gjendë e përcaktuar me konstatut zotë. Palera tani çara, thjesht ja kalli. Ulni, ulni për parim dhe modifikoni për parim, jo se për çeu. Po. Po kjo është hipokrizia më e madhe. Si e di pse? Edhe ta them më pëlqeu thotë edhe. Jo, jo, po pëlqeu se ti ngulloj absurde fare, më ishte hak më pëlqeu është në fazë. Sepse ç'a antikomunist, ç'a komunisti është zoti Bardhi me zotin Tabak, me zonjën Tabak. Kush i akuzoi për komunista? Po pse joqë ti? Kush joqë? Po i ku vetëm ajo të çepi. Ka bërë planet edhe vetëm. Këto nisa të them. Po pse pse në krye të gjen parimin ti? Edhe një herë, ja po ta them. Po gjen parimin ti ç'po? Po ç'është ky? Ja më ta them. Po pse ndryshove statutin ti që zgjonte bashkën kryetarin? Ja më ta them unë, ta them unë pse? Sepse PD nuk e lëmë. Po çka ka një parim këtu? Kjo është parimi i kapo. Ario, parti që ka ato gjë. Ario, ja ta jap mund gjë. Ta bëj parti që ka gjë, atë që ka gjë. Ario, se mezi pres. Përgjigje. Unë parë këtu për statutin. Kemi dalë në qytet. Kemi dalë për qytet. Po kemi dalë. Kemi dalë. Kemi dalë. Ario, i kemi njerëz që i kishim në kongres. I kishim në kongres. Mos e dublo. U bush salla atje, qëndruan dy orë pa lëvizu, tek ajo tenxherje me presion. Tek ajo tenxherje me presion. Po, po, tek ajo vëmendje atje ishin njerëz atje. Ishte shpirti i tyre që erdhën atje. Nuk i bashkuan as një ide, si bashkuan as interes, si bashkuan ide për të ruajtur PD. Beko, të lutem. Dhe për mos e lëmë PD-n që ta marrin në grata me vete në vatë. Jo. Kjo i the të gjitha. Po, jo nuk e kam thënë. Ne do të shpërvishim ty. Dhe në fund të marrën arbitrin do të përvishim, jo shpërvishim. Përvishim. Do të përvishim. Të marrën arbitrin, të marrën arbitrin dhe kemi punë bashkë. Vetëm me Tiranën do vinin në pushtet në final. Marrën arbitrin se kanë punë me. Në final me Tiranën do vinin në pushtet. Marrën me arbitrin kanë punë. Edhe Zao ka shanse. Kan punë me ty. Marrën me arbitrin. Marrën me arbitrin se kanë punë. Asnjë koleg nuk është përjashtuar nga asnjë proces i Partisë Demokratike. Dakord? Se dikush ikën ande apo ikën thjesht në gjithë të drejtën e tij. Por e drejta e tij. Po përjashtuat ju 50.000 demokratë. Po përjashtuan 50.000. E ke shumë gabim, po e ke shumë gabim. Po e ke shumë gabim. Po se ka qenë gabim kur mbushëshin ato lista me demokrat të vdekur. Po sa votuan për bashkë. Po ke shumë gabim. Po ke shumë gabim. Ta ulin zërin që kemi. Po nuk është vërtet. O Arion. Sa votuan po gënjen. Po gënjen me vedje pa vedje nuk e di. Tani po të them këtë gjë. Unë po të them. Listat e Partisë Demokratike 18 8000. Ashtu është. 18000 votuar. Ashtu është. Do të votuat do të kishte flasë. Po pse i tha ti vetë ke gabim? Por jam dhon nga Vlora, po ti dhon. Dgjoj, tani ta kam thënë një që jemi të dy nga Vlora. Po më li pra të ta, po më li pra të jap përgjigje. Ka ça të vinë në mendje ty edhe. Tani ti i dhesh nga një drejtë te dega tjetër. Nëse do listat e Partisë Demokratike po të them, që dhe ka qenë, dhe ka qenë të fryra, sepse realisht antarësia e partisë që çon ka vetëm një problem me ju. Mbani e Tiranën pushtet, kështu si më thon. Po pse mbani, po mban ti më e Tiranën? Ti më mban që bën propagandë gjithë ditën për këta non grata. Ti më këtu në studio po mban, s'më mbaj unë, që s'të lë të flasësh, që të vjen bisedën ku do ti. A do ti shumë bisedë? Po jam ti s'më lë të mbaroj. Ti nuk më lë të mbaroj. Mbarove më. O, dëgjoj ajo. Je kandidat për deputet me foltore në mënyrë të përkryer në vijushmëri. Tani un po të them këtë gjë. Ju ka mbaruar mekanizmi. Nuk ka mbaruar. Let ka e kapitullet e dira. Je ti që ju përdor. Je ti që i bën politikën atij. Që për të përçar Partinë Demokratike. Je ti që i bën politikën atij. Ka treguar. Dhe që s'u lëndë se haroj. Un zotri nuk jam partiak. Un Berisha, un Berisha. Ti mund të jesh paguar nga partia më. Nga kush më? Po mund të jesh, mund të jesh, mund të jesh. Si ishte edhe një herë, si mund të jesh i paguar. Po jam se shisharak e fare. Për aq kohë sa nuk të lë, për aq kohë sa nuk të lë të flasësh, më ja të shkon kudo. Të paguash nga ai, paguash nga ai tjetri. Ja që i ri, ja që i ri në debatet publike, sa të falen gomarrlik. Jo, s'është gomarrlik fare. E kupton? Ja që i ta falen gomarrlik, të kthehet ka këtu. Dëgjoj Arion. Zoti i kanë gjithë ske fare, më shkon sukt të mua. Jo, jo, po do merresh me mua. Po do merresh ti jeshtar në Bartusa. Po shpis. Po më lë të flas. Po them në një. Më lër të flas. Jo, jo, do vazhdosh fare. Do vazhdosh ti të bash. O Arion, e Tiranë në pushtet. Arion, më shikon në sy këtu. E Tiranën e mban ti në pushtet, se mban ky, e mban ti më ti. Në pyetje tjetër ti më ti e mban në pushtet. Tani më shikon në sy. Ja që rinë në debat. Sa çashko?
Çashko, te si këta 4 vjetrit që dalin edhe se në shonjë, me këthetra, edhe që të bashkë me këthetra. Po ju mëse së të bën të ri, edhe një, të se po, nuk të bën të ri, edhe të vjetër. Sepse ka një etik, unë nuk ndryra fare në gjithë kohën kur ju folët. Po qa etik e ka? Më bëtë një të lutem, Bulojan, se të më flasë, të lutem. Më bëri një pyetje, zonja, dhe unë doja përgjigje, dhe Arioni nuk lë të japësh përgjigje. Po jeni debatë, zotë rektor. Po debatë, jeni debatë. Po jo për atë anë. Si dhe kjo s'më ka ndodhur njerë. Po debatë, zotë njësh përgjigje. Akuzoni analisës dhe studios si të paguar këtë analisë. Edhe një, nëse ju bëni një pyetje, dhe përgjigjen time, do të të ma copëzoj me ndëryrje personit tjetër. Nuk merë veç që a thua, vazhdo më ndojsh kodë, vazhdo e edhe një më bejko. Jo, më jo, se shfarë ashtu, më sujnë një më fare. Profesor Arioni, faleminderit për provimin. Vazhdo. Kjetë përna merë në pyetje kështu. Se po e mbaj unë e Diramën në pushtet? Unë e Diramën e mbaj në pushtet sepse më ka dhënë parcela të më dha në vijnë bregdetare, për resorte, sepse kemi të njitë të oligark, kemi unë dhe Dirama kemi të njitë të oligark, edhe Flutura Aqka, edhe Arbuja Galiu, edhe Fitim Zekthi, të gjithë ta, edhe tjerë, po të ma vësh listën atjetë, flasë një minutë. Po një minutë të flasë. Po një minutë të flasë pak. A më bre pyrë, a i më respektu më lërë të mbarojë. Ka dhe jemi një gjanë, po. Keni edhe jemi një gjanë që është, unë e kam njërë si Berishisin më të tërkuar. Edhe, po, dhe jemi një gjanë bashkëpunuar me oligarkët. Jo, më jo, po, e kam njërë dikur. Një minutë, ojë, fatos, letë për jemi të mbarojë. Jo, se thoni, jo, të vjetër jemi ne të rije. Po, le të njësim ne, kusht të vjetë të rije të vjetër më të bukani. Jemi në gjana në të këshin të merë atërë se ishte njëri që të vrisë të përbërishë. Po ke atje blokët e përbërishë, ke patriarkët, ke lera mizalia. Nuk ka parime këtu, tu ka ca interesa që nuk e dim qa interesat që janë, interesat dyqani janë. Atë thua ti, ajo është punë edhe unë me ndojnë ndryshe nga ti, fatos, dhe që gjithë me ndojnë ndryshe. Po mirë ma shqyrë, po... Arion... Shikosës nuk gjerë do të një kandidat, kur gjerë do të një kandidat në të apërë rektorës dhe... Sa të organizojme si parti, sa të organizojme si parti do të kandidat, këdo. Se përde, o Arion, a më shani si diqka me lejen tuaj. A i thotë se s'kandidon në zjerim, është funksionalitet një parti, a një parti egziston për të ushtruaj. Më bërë një pyetje pse mbanë Edi Ramën. Më bërë një pyetje pse mbanë Edi Ramën. Po i kanë lëre opozitës në kemanë qafë. Më bërë një pyetje pse mbanë Edi Ramën në pushtet. Do të përgjigjem se zbëm. Më për interesa personale që të republikën. Më lejo të përgjigjem. Për të për të sepse unë kam interesa dhe një. Ne si PD kemi interesa dyqan personale. Po personale, interesa personale. Unë ta thash Arion. Po mos se nuk pres nga ty të thuash se te proja apo te çe te proja. Me mua jam duke fol mos më më bëj një pyetje. A mund të përgjigjem? Po mos e përsërit 700 herë pyetjen, ma përgjigju më fal. Po un po përgjigjem, po më lër, po them. Kjo është ide. Pra, un po e mbështes Edi Ramën sepse kam interesa ekonomike me të. Ne si parti jemi të lidhur me oligarkët. Edhe për këtë arsye na intereson që Edi Rama të qëndrojë në pushtet. Sepse pikërisht duke qenë se na do shumë Edi Rama dhe oligarkët, ka marrë gjithë mediat, njerëz të tyre, arsenalin, kudo që janë, dhe po mundohen që Partia Demokratike për një vit e gjysmë të shuhej, të mos ekzistonte më, vula dhe gjithë shka të kalon të Sali Berishës, sepse për ju është normale që Sali Berisha ka shkuar dhe ka pushtuar selin e Partia Demokratike dhe nuk u bën përshtypje, pse se ka numrat të në ju. Po një parti, legaliteti, nuk përndohet nga numrat. Legaliteti prodhohet nga drejtësia në rastin kur ne ju drejtuam drejtësisë. Pra, legalitetin e kemi ne. Po që se vula do të kishkaluar Sali Berishës, unë s'kisha që kërkoja sot.
Me fjalë dhe drejtësia është në rregull, nuk është kapur rama. Përderisa sa liberisht ambasada që s'po na përdor. Edhe drejtësia. Unë respektoj vullnetin e drejtësisë. Ashtu si shkundër. Ora do të di unë që të mas si sa opozitar je për të bëj këto pyetje. Ora mos u lo fare se thuaj drejtësinë si e mendon. Sot unë nuk bëm opozitar me një ditë patos. Drejtësinë si e mendon. Unë jam opozitar për 32 vjet patos. Po jo sot. Opozita bëhet ditë për ditë. Po ditë për ditë bëhet opozita. Unë e bëj opozitar ditë për ditë. Si e mendon drejtësinë? Unë drejtësinë e kam tani është në linjë është në drejtësinë të Ramës apo e mendon pa varë? Po është drejtësia e Ramës. Po, do të thonë Salim Berishën, po. Atëra dole që Salim Berishën po e mban Rama, që jo, jo, të na vuri ti drejtësi e Ramës. Jo, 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 jo. Drejtësi e Ramës ja dha. Drejtësi e Ramës ja dha vulën Salim Berishës, një minutë. Me sekretarin, po. Si ja dha vulën Salim Berishës. Vajti mori, vajti mori Selina. Po përfundimtare se ajo shkruhet ai është juaj në proces gjyqësor, ne drejtësia do t'i japi. Ore, si do t'i japi drejtësia Salim Berishës vulën? Si mund ja, ç'a parti është ajo? Gjykatat janë gjykatat janë pavarur. Për mua është pavarur. Po unë kështu mendoj. Gjykatat në Shqipëri. Unë kështu mendoj. Në përgjithësi flasim. Po unë mendoj që janë pavarur. Është në rregull. Po unë mendoj që janë pavarur. Okej, okay. Pas pak minuta. Është regjim ky. Unë për kë? Është regjim ky. Unë për kë? Fal fal. Është regjim ky apo s'është regjim? Ka filluar të çmontohet regjimi. Ky jo ti. Regjimin po e bën Salim Berisha. Ora të bësh Salim Berisha. O fatos. Tash sot është regjim. Unë kam hapur shfryt për të kuptuar Salim Berishën ku lexova librin tënd më bukur. Po lër më lër. Ne tregon ti tani mbështet di Salim Berishën sot. Zotri, unë tash vetëm se e kanë vjerë amerikanë në gradat i mbështet Salim Berishën. Është e turshme mo. Të kërkoni sot eliminimin e Partisë Demokratike. Kur Partia Demokratike nuk është partia e Salim Berishës, po është vokacion perëndimor mo zotri. Dhe është fat i madh përgjithshme. Është fat i madh, jo më është konkrete. Tash është fat i madh i Partisë Demokratike. Po i ikën Salim Berishën nga dura. Kryetari yt ka thënë fat i madh i opozitës diet plurale. Dhe mos jetë opozit moniste për Salim Berishën. Për titura na e merë. Por jam qofse do të bësh argumentën. Mos të flasim. Po që se do me për titura. Jo. Më lef jep qet, mos më ndryhyt, jep qet. Jo, unë ti edhe kur foli ai ndryhyn ti. Ore unë do të flas me Linda. Tash mund të nesh të flas. Bashkë fushon be. Ka gjithë kohë. Më falni sekond. Unë po flas me Linda. Eni, eni. Pa mund të them dy fjalë. Ky Lulzim Basha që e kemi këtu, se aty nuk e shikojnë ata, po unë e shikoj këtu në një nga këto foto që keni ju. Ky është njeriu që ka thënë ky Edi Ramës është regjim. Ky është njeriu që ka thënë që ky nuk rrëzohet me votë, sepse ka kapur të gjitha gjërat. Apo ja, ha? Tani, çfarë ka ndryshuar këtu? Që këta që ndjekin Lulzim Bashën, bashkë me Lulzim Bashën, çka ka ndryshuar këtu? Ka filluar drejtësia të veprojë. Minutë, minutë, minutë. Ka filluar drejtësia të veprojë këtu. Ja për këtë. Të lutem. Për këtë. Ti un po flisja ti më ndryve ato, do ta presësh tani. Si mo? Un po flisja ti do të them dy fjalë ti do flas gjithkohës. Jo, jo, un po flisja ti ndryve ato. Po ti do të mbarojun, ta mbaroj ti ndryve. Kush po kush do ta presësh? Ti më pyet dhe kush? Drejtësia ato. Paskar, mos e bën akuzat të mbarojë ky. Paskar, po bën akuzat, po bën akuzat më. Ora zotri, zotri, zotri. Unë po kërkoj njerëzit na dëgjojnë. Po këto? Po. Unë kërkoj. Nuk po të kërkoj të asë ndryshosh mendim asgjë. Unë di, unë me logjikën time, me logjikën time flasë, po dhe një të një publiku, për të shpjeguar dhe situatën. Unë them kështu, që ky Lulzim Basha ka thënë 1, 2, 3, ky është regjim, ky nuk rëzohet me votë, njërën tjetërën, ky do të kap drejtsin, sepse e ka thënë atëhere, apo jo? Tani, juve, që keni atë kryetar dhe ti që mund të quhesh zëdhënës i mendimit ti sot, nuk thoni më që ky është regjim, tani keni thon, keni filluar thoni dhe funksionon drejtësia, apo jo, me gjithë se Isa Imi Tahiri që përmënde u dënua vetëm 2 vjetë, me gjithë se kur bëhet qështja në generatorve, Edi Rama nuk preket me gjithë këta Erion Velin, kur delë qështja e që janë çështje gjasme që gjë po funksionon drejtësia, çështja e sterilizimit, ai beqja nuk preket, apo jo, Rama jo se jo, politikisht nuk sulmohet. Tash kur unë dëgjoj një përfaqësues, një njerëz që pretendon që dhe përfaqëson një grup, s'po merren personalisht, i cili pretendon të na bëj opozit, që të na thotë që ky s'është më regjim. Po të na thotë që po ky është nën kuptimi që ambasada amerikane që i thonin Kimetja ca nga ju, me mua kanë folur Kimetja i thonin. Kimetja tani, i thon tani që nga e baraz larguar, paska që e baraz larguar, të fal. Se tha njëri të zgjuar e nxorë ti këtë konkluzion se tha njëri. Po këtë ti mos ke tani. I ti gjikoj publiku i ke thënë apo si ke thënë? Të lutem, mirë, un them që i the. Tash Luja Brigabim që nuk e denoncoi Djellin e Shashit. Kur shikoj
ta mbaroj argumentin pastaj skanave. Kur u shikoj këtë qëndrim, unë them këta s'bëjnë opozitë. Këta s'janë opozita e besueshme dhe mendoj që këta që ikin, ikin pikërisht sepse dëgjojnë këto qëndrime që mbani ju. Ka që thjesht është. Atëra mund të bëni një shkurt fjalë akuzat në Joshkur. Do përgjigjem ose do presësh? Atëra unë do përgjigjem një për një për gjitha akuzat i bëri zoti Lubonja. Atë zoti Lubonja thotë që ne zoti Lubonja thotë po, zoti Lubonja thotë që ne nuk themi sot që ky është regjim. Ky është regjim e shkuar regjimi dhe ka kapur dhe opozitën nëpërmjet non-gratës. Ky është regjim e shkuar regjimit sepse po, e ka kapur opozitën nëpërmjet non-gratës dhe oligarkëve se janë bashkë. Dhe ka kërkuar asgjësimin e Partisë Demokratike ka 2 vjet, po nuk u shkoi dot. Dhe në momentin që ne rezistuam dhe mbyllëm fazën e parë, këta janë tërbuar, janë hedhur në sul, janë tërbuar, sepse nuk kanë të gjitha ata të cilët duan me çdo kusht në eliminimin e Partisë Demokratike, po nuk do t'i arrin dot. Janë vërgjëlozë për arritjet. Do të mbijetojë Partia Demokratike. Jo, janë vërgjëlozë, janë tërbuar që nuk e eliminuan dot Partinë Demokratike dhe nuk jaquan dot paketën, nuk thash për ju. Po për ne, po për kë po flet? Ju lutem. Të gjithë faktorët janë kundër dhe njëherë. Të gjithë faktorët, Edi Rama me gjithë oligarkinë e tij, me mediat, me pronarët e mediave, me gjithë ata cilët i kanë krijuar çdo akses Sali Berishës, që ja bënin fortore falas, që i dhanë kohën televizive në fushat, që ndajnë prona dhe pasuri me të, që pengojnë hetimet dhe thellimin e hetimeve të tjerë, ky është regjim pa diskutim. Por janë bashkë të regjim. Është regjim që sundohet nga Berisha Rama. Dhe ne duam, po, pa diskutim, janë bashkë. Me gjukata Rama Berisha. Me gjukata Rama Berisha. Po dhe ne duam, ky regjim që lakuar. Berisha si hoqët emrën, i hoqët logon, i morët komisionerët, ju vë thotë jo, janë darë. Jo, jo, kishim ne, jemi Partia Demokratike, nuk që mori. Jemi ne Partia Demokratike. Berisha ti bërë emrën, ti bërë emrën në vizjes vetë. Berisha i ka bërë një krim të madhë Partia Demokratike. Partia Demokratike i ka bër Partia Demokratike i ka bër një dëm të jashtëzakonshëm sepse e ndau, e mori peng dhe e hoqi zvar për interesat e veta. Kur e di shumë mirë, për këtë mund të di shumë mirë, një sekond. Kur e di shumë mirë që Sali Berisha do zgjidhje jam të gjitha. Kur sa kur na takon te me ligj, kur Sali Berisha i dha për atë, i dha ko televizive. Jo, jo, ja dha ai. Ja dha, nuk i takon te atij me ligj, më takon te mua ku ajo aty. Ora ti ja hoqën si ke. Jo, jo, doli pari, doli pari ti lexoj tur në sulet tua. U doli pari në kont televizive, njeriu që kisht kont televizive më shumë nga gjithë tjerët. Po jo se ja dha njëri e mori. Ja dha Edi Rama, si e mori, sta i sta i njëri. Ka ligj për të ftuar ka kopra. Po një njeri që ka kopra. Po pra, jo lajmet, lajmet ishin këta. Jo, jo, është për lajm. Jo, jo, s'është për lajm, po lërdë sentimente mos ta fut. Kjo dha, ta fut. Po pra, ju i kishit gjithë komisionerët. Para ju ishit komisionerët. Ata s'kishin komisionerë. Po shumë që s'kishin. Dhe nuk meritonte. Turpi juaj. Dhe nuk meritonte. Ishte që ju s'kishit njerëz për komisionerë. Dhe nuk meritonte. Po kisha njerëz. E ke gabim. Ju dha PS-ja. Ja kjo shpifje. Ja kjo. Dhe kjo shpifje dhe kjo kjo këtu më bën që ta besoj atë këtë që thot Abri. Këtu e besoj edhe unë atë. Atë ja ka. Këtu e besoj edhe unë atë këtë Abri. Këtu është ti që u dha PS-ja. U dha PS-ja. Ku shua dha? A u martë lumi? Ku shua dha? Ku shua? Partia Demokratike. Ku keni ju më mbështetur? Ku kemi mbështetur? Unë ta kuptoj. Të ka dhënë komisionerë PS-ja po më po. E ke gabim. Janë vetëm demokratë. Ne u kemi dhënë komisioner. Foltores. Ti ke dhënë komisioni foltores. Po, komisioneri mori foltoria se demokratët, ta demokrat për demokrat. Ozo 3. 500.000 Ka marrë komisioner tani në dispozicion. Ti një herë do të thëgjë grazërin, ti doli 4 ti një herë në Tiranë. Unë qëllimin tim e realizova. Partia Demokratike. Unë qëllimin tim e realizova. E kupton, është është qëllimi, unë qëllimi tim e realizova. Nuk ka rezultat më të dobët. Po patjetër. Dhe do ishte më tepër. Dhe brava qoft ty për kurajin politike të del. Dhe thua që unë DDF-n e realizova zotëri. A mund të thua të dorë ashtu apo? DDF-n se pastaj të vjen këta. Bëjmë muhabet, bëjmë muhabet politike. DDF-n e realizova unë. E kupton çfarë po thua ti apo jo? DDF-n e realizova unë. Do ja të shtoj Partinë Demokratike. Partinë Demokratike ka bardhë do ta çonte. Ka bardhë dhe ka do ta çonte Partinë Demokratike. Do ta çonin Partinë Demokratike tek Sali Berisha. Kush Partia Demokratike ishte rastësin? Prandaj është. Prandaj është. Prandaj është. Ju kuvet se se realizoi dot qëllimin. Ju kuvet. Ju kuvet. Po ti ndryshon statutin. Jo, jo, statutin. Antikomunistë statuti ndryshoi kushta. Ky tjetër. Statuti ndryshoi për tjetër gjë. Statuti ndryshoi se edhi po atë ndryshonte. Kush? Statuti dhe. Po ti thënë çoj partinë te te Berisha. Sa po e the? Nuk donte nxirrte kanë. Dhe ju e kapët? Dhe një herë. E kapët edhe kështu. Po, e kapët ndaluar. Nuk ndaluar. Ju kuvet. I guvet sepse po e kapi shumë po. A nuk donin të mos dini me kandidat?
A nuk donin që ne mos dinim me kandidat. Pse s'doli Bashkia Fushat? A nuk donin ata mos dinim këtu për gjyqë këtu, ku them unë jo aty ku do ti. A nuk donin ata mos dinim me kandidat? Kush më? Kush? Ata që ti ke kandidat. Kush ata? Gazbardi, Jori Databaku, i këta deputetët që vanë punuan për deputetët e Fortores. Ndërkohë që me sa ka një statut. Po ty s'të doli Bashkia. Or, ty s'të doli Bashkia. Ti bani me radhë gjërat. Ty s'të doli Bashkia, pse s'përgjigjesh? Bashkia doli, më duni dispozicion gjithë vetë. Si? Gjithë njerëzit e vet i kisha unë dispozicion. Po ishte, nuk ishte. Gjithë njerëzit e vet sigurin dispozicion. Mirë apo keq, doli apo doli, po nuk doli të bënte fushat kundër. Nuk doli të bënte fushat kundër, nuk punoi për partitë tjera. Nuk punoi për partitë tjera. Siç punuan deputetët e tjerë që sot kanë dalë dhe shkuan te Fortoria. Ore ti shkuan tek Longrata. Ore ti çave votën e djathtë, ti vazhdon akoma, ti çave votën. Jo, kjo është vërteta. Kjo është vërteta. Më duhet të shkojmë publicitet dhe do rikthehemi. Do ta rimarrim edhe një herë atë argumentin që e ceku pak Sulo, zgjedhjet e Kuksit. Pse nuk po kandidon, pse nuk kandidoi PD-ja aty? Dhe që aty më pas do të vijojmë me analiza të tjera. Publicitet dhe rikthehemi. Ok, rikthehemi dhe bati vazhdojmë tjetë nxehtë edhe në hapësirën publicitare. Flasim për ristrukturimin e asaj që është Partia Demokratike, që ka mbetur nga Partia Demokratike. Kujtojmë këtu që bilanci i grupit parlamentar gjithmonë është 11 deputet, ka partia që kryesohet sot nga Lulzim Basha, dhe duket se në Kukës nuk arriti të gjente një kandidat. Çfarë ka ndodhur? Çfarë thot Basha vetë? Ne respektuam vullnetin e Degës Kuksit për të mos nxjerr kandidat, sepse është edhe përgjegjësia jonë e të gjithëve bashkë që për një kohë të gjatë u morëm me luftën me njëri tjetrin dhe jo me ringritjen dhe organizimin e partisë. Por kjo është hera e fundit që Partia Demokratike nuk ka kandidat në zgjedhje. Sulo, i rilidhen diskutimit me qënë se e cek i disi, pëthatë është skandal paradoksale. Pse qënë i paradoksale? Faktin që PD-ja e Bashës nuk merë pjesë në zgjedhjet në Kukës. Nuk kemi patur mundësi organizimit, thotë Basha. Nuk kanë njerëz, nuk gjenë dot. U trojë kandidati, ishte shpallur një kandidati i PD-së Vulës dhe u trojë. U trojë se nuk kishte mbështetje, do merte rezultate turpëruse. Kaj nuk kanë njerëz, kaj që të thjeshtë, prandaj një akuza, nuk është fare akuza, është përfundim logik, është tezë, është vërtetuar në dy palëgjedhje, që PD e Vulës mban opozitën e përçarë, dhe është interesi e Tiranës. Kaj, që ka këtu që zotrinë gjithën kupfi? Dhe, pa, ka, do me dhe më pyetin që bët ju, nuk kandidon njëri, nuk ka komisioner, nuk kandidon njëri. Pse nuk kandidon? Pse kandidon këtë fulltorës? Mirë në datën në zgjedhjet e majit, thanë që jo, kishte Vula, Gjukata, s'kishim gati datët, s'kishim ashtu, s'kishim këshu, jo, për të mbajtur andej, tani janë ndarë. Bën kuvënd, bën këshill, e ka paruan partim, pëse s'kandidojnë? S'kandidojnë. Nuk i mbështet njëri. Andaj janë qesharak, në politikë janë për interesin e tyre personal, për të mbarë të 2-3 mandate, e për të fundu kërë. Të sjerëm një gjeni në debat që bëjmë. Këto epitetet janë qesharak, dhe pasaj ti kërkon, ti kërkon pasaj etik, kjo është e rënd, dhe përton, ti hedhë këto epitetet dhe pasaj kërkon që të ruhet etika nga tjerët. Me kujdes, mos i tepi teket janë qesharak. Qesharak politik, ti mund të thosh janë të aftë, the është ka njerës, është mendimi jotë, është në kufit e absurdi, ku e edhe në kufit e absurdi, po fjallin qesharak hiqe nga fjallori. Hiqe nga fjallori. Ne ta kuptojnë tjerët, po mos të tuaj ti. Ulandi je shumë parë në vjetës. Lere, dhe si kush jam u pushet ti tani, lere, se s'ke fjallu për të gjithë të. Të zidhima të po duan. Po ti mua nuk me thua do që do themë. Po thuaj që të duash, thuaj që të qesharak, zotri, do të them në një tjetër, me personale, me të gjitha, si të duash ti. Kur thuaj e qesharak, do të vi keq pra dhe gjithë. Qesharak politik, do të vi keq, qesharak politik, qesharak politik dhe qesharak. Tani të sjarojmë një duash. Po, që është qesharak, o pa tjetër, do të kesh drejtë të thua qesharak. Po, qila, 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 qila,
Në diskutimin me me Arionin nisur edhe nga ndoshta nga ofidencat për te studios, kur bëhet debati dhe kur nuk lihet argumenti deri në fund për të zhvilluar atë që ti ke në mendje, ndëryrja e pavend për hir të 1001 argumenta që mund të ketë Arioni bën të ketë keq kuptime. Dakor, tari, eu mă shikon në sy, se po kam një ofë, po të shikon se po s'jaro një gjemë të këtu mu. Njëri thot që... O, Arion, po shikon një sy, mu se kam edhe njërë, po të flasmë se është... Po të flasmë se jemi në sy, po kam... Nuk është një vëndë këtu për shërë këtu mu. O, Arion, edhe njërë, po pra debat, po e kam e ty. Të lutem, më shikon në sy nëse mund. Po është dorën time kjo, më zotëri. Nuk është dorën tënde. A mund të ke vëmendjen tuaj? Po, kështu po. Bravo. Tani, kur unë nis dhe bëj një argument dhe më ndryn dhe më thua ju jeni mbani ramën në këmbë të tjerë, ajo që del nga goja ime, patjetër është si do ndihesh ti kur të akuzon dikush. Kot. Kështu që diskutimet që bëhen se unë përfaqësoj forcë politike, ti kë përfaqëson veten tënde apo jo? Patjetër. Edhe unë prandaj flas për ty. Edhe? Dhe s'las për atë që se s'ke njëri që përfaqëson të mbrapa. Dilë të tjerë, s'ko kupton njëri që s'ke përfaqëson. Jo, diskutimi që u bë pak më përpara. Ndaj, çështjet personale, s'ka, duhet të heqë atë keq kuptimin e përmendjes më parë, jo lek, jo pa lek, e ti i paguar e tjerë. E kishe metaforë, po thua. Po pra pa tjetër, në vijim të diskutimit, po nuk është sjarim. Është sjarim. Është sjarim, dakord për të qenë të qetë. Ju blonjatin e të dy nuk e ulni vetë, nuk kërkon ndjesë, po sjaron. Po pa tjetër më sjarim, sepse ai mua akuzon politikisht, ai s'ka, s'është për fajsus partijë, ta akuzon politikisht. Flasim për Bashën, flasim për Partinë Demokratike, flasim për të zgjedhurit e rinj, për perspektivën e kësaj partie. O, Sulo, Malena. E kalon të... Ma kalon të... E kalon. Lëpër janë nëndzirë nga këtë momenti. Po, nëndzirë nga momenti. Më thuaj, është paradoksali që nuk merë pjesë, po dhe kush kom për partia e Bashës me këtë shizëm tjetër, pra. Fakti që janë grumbulluar shumë se grupit parlamentar tashmë nga Berisha, kemi 11 deputet, e zmadhon opozitarizmin, e zvoglon, e dëmton, pëdën, e bën më të shdërvjellët. Çfarë është gjitha kjo? Cila është pasoja e gjitha kësaj? Po të marrim atë fjalën që tha Basha, tani që i dhatë juve, ta analizojmë dhe ta balfaqojmë me këtë debat që përbojmë ne, këtu, në studio, ka një problem, madhë, mendoj unë. Sepse Basha tha, jemi marrë, tha, me njëri tjetrin, duke, po themi, demonizuar njëri tjetrin, dhe kemi dhe ne përgjegjësi që kemi kriju këtë luft, dhe prandaj për të zbutur pak ato gjakrat, po themi, neve e pranuam atë propozimin e Degës së që tjetë kandidat. E për të skukë, si të thamë, që më shketë kandidat. Po të qikosh këtu, paktën fjala e ti nënkupton një lloj zbutje. Zbutje, po sa e vërtet është kjo zbutje? Në kuptimin e çfarë, e gjës më kryesore për mendimin tim, që në fund fare, kjo është opozit, që duhet të bëj opozit Edi Ramës, regjimit. Por po të shikosh debatin sot këtu, këtu edhe ne që jemi gazetarë, unë më ndoja me pavarë, për Berishën ka bërë bol kritika, ta shi mere me Ramës, a i ka 10 vjetë pushtetë atë, që e kërësore, akuzohemi se i mbrojmë Berishën që është në grada. Pra, që të regon kjo? Kjo të regon që Berisha është armiku numër 1 i këtyre.
Me thot, disa herë. Për mua Elisoj, Rama Berisha për mua Elisoj. E reflektoj vazhdimisht Bekon. Apo jo. Pyetjet për kanë qenë të tilla mos në. Po të mbarojmë argumentin mos ndry. Pra, kjo që thot Basha me këtë që ne dëgjojmë këtu është kontradiksion, sepse unë mendoj, mendimi im është, ore Basha, fare mirë, le të mbaj partinë, ka një parti, kaq sa ka, ka një parti. Berisha ka, kaq sa ka, ka dhe ai. Ilir Meta ka, Arlin Qori ka, etj. Unë gjykoj që këta si opozitar duhet merren me qeverinë. Duhet merren me Edi Ramën, me regjimin nga këndvështrimi i tyre. Dhe jo të merren me Sali Berishën. As Sali Berisha të merret me këta. Mendoj që duhet të fokusohen aty dhe politikisht mendoj që duhet bashkohen për të luftuar këtë regjim që ju ka hequr të gjithë mundësinë për të patur rotacion. So, në vend të kësaj, këtu del sikur Berisha është, domthonë, argumenti që të ndjek këtu dhe që është argumenti që i mban këta në këmbë, se nuk ka mallin që e përdor Bejko, po që është argumenti i tyre kryesor është ky, që këta po na e prishin punën ne. Domthonë, ne tani po rilindim, po pengon Berisha që të rilind një opozitë e madhe. Unë nuk gjykoj që po pengon Berisha që të lind një opozitë e madhe fuqishme. Unë mendoj që është regjimi që ka shkatruar dhe këtë opozitë që s'ishte e fuqishme dhe që çdo kokër që mund dali, qoftë më i ndershmi i Shqipërisë që mund dali, nesër do të eliminohet nga ky regjim. Prandaj ky është regjimi, siç ka bërë dhe me të tjerë. S'ka nevojë. Kur ishte Basha, thoshte fle gjum, bën këtë, bën atë. Çfarë i thoshte Bashës? Apo jo. I bëri me gonikallin. Ja çoj. Ja ky Basha paska qenë i ndershmi ky i pastri. I çoj çështjen me gonikall e bëri për ta nxjerr nga loja, apo jo, për të hapur një proces në Shqipëri. Pra, ky duhet, këta duhet jenë gjithë ndoshta edhe nga pozicione të ndryshme kundra këtij dhe mund të konvergojnë aty. Me zgjidhje ndoshta ndryshme dhe kur vi puna nesër mund të bëjnë një marrëveshje interesash ndoshta që hajt bashkojmë gjithë sepse ky po na eliminon çdo lloj mundësie demokracie, ka shkatruar themelet e demokracisë në Shqipëri. Siç ka ndodhur për mua me Berishën 97, ku ka qenë Bejko se e bëm debat më herët, që shkatroi mundësinë e demokracisë dhe u bashkuan bile të gjithë forcat, dhe djatha dhe të majta. Ky e njeh shumë mirë, e di. Petrit Kalakula ishte i djathtë ekstrem. U bashkua me ne ishin burgosur, u bashkua me Partinë Socialiste, me tjerë pse? Sepse ishte një rrezik i një regjimi, i një Lukashenkoja që po vendosin pushtet. Tash këtu e kemi Lukashenkon, e kemi, e ka ndërtuar. Tjetri është ky, s'është ky. Dhe unë mendoj që këta duhet bashkohen. Në vend të kësaj, këta merren me njëri tjetrin. Ky jep mesazhin aty, por debati që bëjmë këtu është krejtësisht e kundërt të asaj. Jo, pikërisht, edhe kur nisim biseda në fillim, këtë isha duke e thënë, edhe ta thash në gjatë kohës që u vendosë reklama, publiciteti, që ne duhet të mësojmë me idenë që të kemi një opozitë plurale dhe jo një opozitë moniste. Ndërkohë që nuk e kemi pasur këtë, se kemi parë këtë vullnet këto një vit e gjysmë, dhe thelbi debati këtu ishte sepse unë çova zërin dhe thash, si ka mundësi të bashkojnë gjithë forcat për të eliminuar Partinë Demokratike, kur Partia Demokratike, edhe nëse është e dobët, le të gjykohet nga elektorati dhe o do të rritet, o do të shuhet në raport që do të ketë me elektoratin, po jo të azgjësohet mediatikisht. Dhe kjo lloj strategjia azgjësimit të Partisë Demokratike, e këtij negacioni të llaktashëm që ka dhe këtij sulmi prej një viti gjysmë ndaj PD-s, kjo mua më ka tronditur. Sepse nuk çuditem që Berisha e bën sulmin ndaj Partisë Demokratike, përjashton këdo, afron këdo ai për momentin e tjerë, sepse ai do që ta kapi vetë opozitën. Të jetë vetë ai, pra kryetari monist i opozitës. Ndërkohë që shumë mirë ne mund të bëjmë një atë që ka bërë Italia, Greqia, Franca e tjerë, të kemi një opozitë plurale. Dhe të bëhet kjo që thatë ju, që secili të japi idetë ti, të kemi një objektiv të përbashkët, që është regjimi Edi Ramës. Ta godasim atë regjim, të bashkojmë për të gjitha reformat që duhet në kuptimin të kemi të njëjtën linjë politike, por unë ndruaj se Berishën nuk do ta pranojë në Tryeza. Ai le të tentojë tani që mori ndoshta edhe grupin për të bërë atë numrin 35 të deputetëve për iniciativa, për çelin e komisioneve timore të tjerë me ndihmën e Gazbarit me të tjerë. Por kanë frikë se nuk do ta pranojnë në Tryeza, se është i refuzuar.
Prandaj, gjithsesi, fatos për ta mbyllur, un personalisht, edhe në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike, po themi ne jemi për një opozitë plurale. Për një opozitë plurale, secili të përfaqësohet me atë që ka, të ballafaqohet me qytetarët. Po pranoni u Berishin. Dhe ti. S'ka nevojë ta pranojmë ne. Ai është një realitet aty ku është. Jo, jo. S'ka nevojë. Ai ka, ai t'i japi një emër partisë, mos thotë jemi Partia Demokratike. Ky është ndryshim nga ju dhe mbase për mirë për të djathtë. Jo. Për mendimin tim flas, po duhet t'i japi një sigël partisë vet, sepse Partia Demokratike është. Leri këtu, le ç'a bën Berisha. Me sigël. Jo, sikur, nuk bashkohet. Sikur gjërat janë, sikur gjërat të mbeten kështu siç janë. Po. Në 2025. Dhe kemi se është hedhur kjo punë federatës djathtë. Dhe secila parti të ketë përfaqësimin e vet, mos të bashkoheni gjatë, do të thënë, do 2PD të bashkohen, po edhe 3, edhe 4, sa të dalin, sa. Plus partitë tjera. Dieti që në këtë tort, Sali Berisha ka pjesë më të madhe. Dhe në fund, para zgjedhjeve, e ka për moment. Ose mbas zgjedhjeve, se ka koalicion elektoral apo pas elektoral. Do vi Sali Berisha, qofse e djatha del fituse, them, 50 plus 1. Do vi Sali Berisha si zoti punës. Ore, me pjesën e tij. Ti si një kryetar dhe bashkë kryetar, do t'i ulesh? Unë personalisht. Gjatë thasë dhe përbohë. Nëse do kemi një botë, se natyrisht do të... Një, ka që është qështja? Që... I nderuar. Unë do të kemi një votë. Sepse natyrisht do jetë një vendim politik që do të marri partia, nuk e përsakton një individ, as kryetari, as, as në kryetari, pra, as kryesia. Pra, është në ngrata, po fitoj, po fitoj. Jo, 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 jo. Unë të mbaroj, unë ka një... Ka do të tema të një thotia, po të mbaroj unë për gjinja. Ma brej, pjoj, le të mbaroj, arjo, pash zotin. Tani, ne kemi një vendim të datës 18 dhjetor. Vendimi është ndarje nga non grata, jo thjesht nga një individ, mund ndarje nga non grata tjerë, dhe ndarje me të shkuarën dhe përqafimi së ardhës. Ky është kongresi që bëri gjithë Partia Demokratike që ishte, fut këtu edhe këta që ikën, edhe ata që kanë ikur jashtë. Po tani po dilte përgjigjja. Kjo është përgjigjja. Ka një vendim, duhet të zhbërë ai vendim. Nëse do ta ndajnë që të bashkojmë me non-gratën, duhet të zbërë ai vendim. E kuptova. Ky është problemi. Ka një vendim për këtë gjë. Jo, te Partia Demokratike ka ndarë. Halli është tjetër se këtu shpeshherë thuhet fiton e shtrojm problemin kështu që për mua është një truk antidemokratik bile. Fiton apo s'fiton Berisha ose Basha? Fiton apo s'fiton? A nuk fiton, atëre nuk vlen. Unë gjykoj që demokracia është luftë e përditshme opozitare, zotëri, me e opozitës ndaj pushtetit, kryesisht, apo jo. Dhe unë them që nuk fitojnë ta, as ju e s'fitoni dot as këta. Po unë dua, si qytetar, si gazetar, si shqiptar që jetoj këtu, që shof me shumë shqetësim situatën në Shqipëri, se ajo ngjarja që thatë ju për herë parë, që e përmend në fillim me në krimin Greqi. Në Greqi, është reflektim i asaj që Shqipëria është bërë inkubator i krimit këtu, po s'po e çojmë gjatë, për gjithë ato që pëndodhin këtu, se këtu pastrohen paratë që bëjnë ata atje, nga ky regjim. Pra, unë kërkoj opozitë të ditë për ditëshme vla, për çdo gjë, doli një çështje, opozitë më të ndjeje mund pak i mbrojtur se foli dikush për këtë çështje që më prek mua. Foli dikush. Ajo që shofun, dhe këtë e dua, nga Arlind Qori, po filloj, e dua nga Juve, Sali Berisha, e dua nga Ilir Meta, e dua kush janë opozitë. Ke shumë drejtë, për të. Këtë dua, në vënd, të, në, vënd që, në vënd që të shikoj tezën që ju hidhni, që thatë tani, që ore, Fatos, po ne filuara, jemi të pastrit, na besoni neve, ne filuara, se këta tjerët janë bashkëpunojnë me këtë, me ramën, me këtë, me këtë, dhe në vënd që të shulmohet aji, bëhet për qajt opozita. Fatos, unë këtë nuk e shofë logike. Ne të dy këtu, gjëndën para sulmit tuaj, kuna thatë ju një bashkëpunëtor të ramës. Dhe në këto kushte tash po tihet për bashkëpunëtor të Ramës, bashkëpunëtori na dolën sa një mal mes Tiranës. Unë nuk akuzoj këtë që ta kem qëllimin vetvete ta akuzoj dhe të gjej bashkëpunëtorët e Ramës, nuk më intereson kjo. Kjo është e vërtet që e tham. Një minutë, po, të lutem. Po, tani ju na kërkoni të bëjmë opozitë. Edhe un Fatos, un personalisht i Roland dhe prandaj kandidova që të jepja një z politik Partisë Demokratike që kishte munguar për një vit e gjysmë, ku prap nuk dua të akuzoj, po është fakt vetëm ta tregoj. Që leadershipi që la Lulzim Basha në mbrapa, kur iku, nuk e bëri detyrën e vetë, nuk e, e futën në frigorifer partinë. Dhe këtu, natyrisht, që ti krijohet perceptimi që ke ti dhe gjithë tjerët, që partia dhe mëngatit të lutem, Fatos, lem të mbaroj arsyetimi. Që jam dakord me atë perceptimin tuaj, sepse kjo më revolton edhe mua, mua si individ, si antar i kryesisë që kam qenë, që kam kërkuar në çdo studio, edhe tek për tek me ta
u kam kërkuar mblidhni kryesin, veproni, prodhoni politik, mos paguani me paratë partisë foltorën e Berishës, atë seli, po me një seli me qira, dhe dini prodhoni politik për ditë. Okej, u bë diçka në grupin parlamentar, u denoncua çështja dhe u përmbyll dosja e inceneratorëve, u denoncua në plot shkelje të tjera, mos i marrim gjitha me radhë, po nuk mjaftonte se PD-ja nuk ishte atje ku duhet ishte. Dhe prandaj ne nxituam të bëshin zgjedhje shpejt, të merrte kryetarin, të marrë leadershipin, të kompletojnë me ekipet dhe të dalin të futen në teren. A do mendimin tim për Kuksin? Siç kam pasur mendimin për Tiranën dhe për gjithë Shqipërinë, unë them, Partia Demokratike duhet të mos u ikë më, mos u ikë më garave. Një parti, po që u ikën garave, i ka ekur peshës publike, do të thotë ka humbur peshën publike, do të thotë ka humbur peshën politike. Ai duhet futet atje qoftë edhe për një votë. Atë ai njerëz që do të shprehin që për krah alternativën, atë jepi mundësinë të vitë shpreh. Por këta bën një zgjedhje, sepse flas në kushtet kur nuk jemi mbledhur ende si kryesierë, bën një zgjedhje dhe thanë, Partia Demokratike e Kuksit thanë, ai lini ta zgjidhim ne. Pse? Sepse zoti Reçmataj ka një është një figurë konsensuale që të jepte perceptimin që po të ishte ai në garë, do fitonte. Foltoria nuk e pranoi. Nuk demokratët e Kuksit, të gjitha palët u zgënjyen se kishin mundësi me një kandidatur përbashkuese ta bënin. Dhe debati politik le të vazhdonte. Le të ndajshin gjëra më vonë. Por Kuksi të hiqej oligarkë. Dhe çfarë bën zonën dy kandidat, që dy kandidatët janë të njëjtit oligark. Thon ata se unë si njoh. Dhe ju çfarë bën? Dhe ne bëm kuvendin dhe thamë, këtë etudje Partia Demokratike do organizohet, do strukturohet, do dali me ekipin e ri, me platformën e ri, miratoj një rezolut, po sepse ishim në kushtet e asgjësimit do zotri. Roland, po ky është problemi i politikës tonë është ky, jo vetëm me ju, po të gjithë. Në vend që të pranojmë demokracinë si lojë e të kundërtave, si dialektik, ne themi, ore, do më thënë që nën kuptonë, edhe kjo palë është me defekte, ka të këqija dhe kjo palë është me të këqija. Se s'ke ku i gjenë njerëz të pasur, se po arritëm njerëz të përsosur, ne s'kemi pse bëjmë demokraci, dha i gjetëm ata më të mirën, le të rinë këta të na qeverisin të rjetën, se e kemi gjetur më të mirën. Apo jo. Po demokracia pikërisht për këtë është, që ky grupimi dhe ky grupimi për interes, edhe ky tjetri, luftojnë, konfliktojnë me njëri tjetrin dhe kjo ndryshon gjendjen. Tash në vend që të në kuptimin e programeve, në vend që ne themi hajtë bëjmë demokraci, ne themi, jo, ne jemi të mirët, ne jemi të ardhur nga qielli, ne jemi të pasrit, ata janë të qitë dhe ata përjashtojnë. Në vend që me ata të pranosh që ketë dialektik, ti përjashton ata. Po, nuk është normale, Edi Rama është i pari që e bën këtë, që përjashton opozitën, ne jemi pse jeni për çfarë? Ne jemi, kjo është emision. Si? Ky është emision, kjo tezë ishte, do të thënë që pse jemi të përçarë? Jo, akuza që bëm ne me zotë lart, po, që ju odhët për popthi, e artikuloj, zotë Lubonja duke thënë. Po, ndryshon e nuk ka Lubonja tani nga ato që bretim parë. Shiko, ju me ju më dakor për të thash, akuza e divulguar është përçarje. Po. Që ju i kontriboni përçarjes. Po qatë bim ne, të apranojmë në ngratë? Kurse, teza, që... Ti ki në ngratë bashkoni që nesër më arjon. Po jo, ja, këtu jeni për çfarë pastaj? Këtu jeni për çfarë? Këtu jeni për çfarë? Po çfarë emisioni nga e parë? Ora është ngra atje. Fillo po. Desha të të çem, ka një vendim, ka marrë gaz bakë, rikën në ngra. Të gjithë po më do të tash shqiptar. Ka një vendim në kongresin e partisë më. Po më do të tash shqiptar. Jo në ngra. Jo në ngra. Po të shësh shej. Jo në ngra. Ç'bëjnë ato, ç'bëjnë? Po kur të ç'bëjnë do flasim. Po ç'bëjnë ato siç e ç'bët gaz bakë. Kur të ç'bëjnë do flasim, jo më i kuvet ai. Ç'bëjnë ato, po i kuvet ai tha, ti na shtoj. Inshallah ju vim pushtetit dhe shikoj. Po i ngra nga vllaçë. Bani në ngra. Do mendimin Ne, do mendimin tim. Jo, jo, mendimin një fjalë do ta them. Unë nuk jam fare për IG-të këtyre, jo për një individi, jo të një grupi deputetësh, po të asnjë individi. Unë personalisht, zotëri, unë mendoj që opozita ka nevojë për shumë numra. Ka nevojë që të vinë, jo të ikin. Po jo me Por ama, kur ai bën kalkulimet e veta, çdo njeri është i lirë ta zgjedhë rrugën e tij. Si dhe unë, mo zotëri. Nesër nuk do më pëlqejë edhe një herë thash, nëse Basha nuk qendron ato parametra të cilat u mendoi, që duhet të na bashkojnë, natyrisht jo, do iki unë se sej do të atë. Olandi, po kalojnë për sejtë, pa thua mos bërë etiketime, a i shumica opozitës ti thua nuk e pranojnë. Shumica të jam fleksibel, më zotë. Me sot, dakor. Shumica të jam fleksibel, më zotë. Dakor, dhe saktësh. Shumica të jam fleksibel, më zotë. Ne, më falë, e disa kemi marrë, ne kemi marrë 150 vota, 127 këshiltarë. E disa këshiltarë ka foltorja? 80.
Ko zotri, sot që flasim, sot që flasim, ai është shumic. A ju bën ofertat zotë Besha nga ne? Ta, më lërë të mbaroj. Ti thua, unë, me atë nuk bashkënoj. Shumic është dhe Rama, më për të punë. Një sekundë. E kuptoj qatë? O, Arion, shumic është dhe Rama, po ndo që të punoj. Tu është problem. O, Arion, ama ta pranojmë njëri tjetrin të ndryshëm si qemi, Arion. Ta pranojmë njëri tjetrin të ndryshëm si qemi. Jo ta masakrojmë lumë dhe balë. Po ti po e masakrojmë. Gjithë ata, Arion, jo ne. Zonë, po e pranon se pranon që ekziston ajo, puna po, është bashkëpunon të ashtë. Po, edhe ke pasë që ka bërë, sepse është, sepse është, sepse është, mos e këtë më apetin e para që të rata, sepse është, sepse është e kërkuar nga partnerët tanë strategjik, e para, e dyta, kjo është shumicë zbjese, shumicë ka dhe Rama, hajde, shkëm të Rama se ka shumicë, se ka shumicën e PD-s ua gabon. Jo, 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 po e bëj ai. Jo, jo, po e bëj ai. Jo, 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 jo. Edhe një janë të pushueshme. Po sot po flasim. Jemi të gjysmë ndër. Jemi të gjysmë pa kryetar partie, jemi të gjysmë pa struktura partie. Morëm 150 vota po. Kemi respekt për 105. Ore ju. Arion, Partia Demokratike ta mbyllim këtë bisedë, mos e kthemi pranë mbrapsht. Partia Demokratike. Partia Demokratike, 1 minutë. Partia Demokratike slogan. Partia Demokratike. Edhe një herë, Partia Demokratike. E ka ndarë mendjen është amerikanët. E ma mirë, ja e ka ndarë okay, se e kapin lepurin me e qere. E kapin dhe lepurin me qere. Ok, s'keni në vojnë për të lepurin me qere. Një proces reorganizimit. E dimojnë me dhe qere dhe e qere. E dimojnë me dhe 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 qere. Në fundë me reorganizimin e degve, gjithë strukturë përkatëse, duke përmbyllur shu fazën finale të Partisë Demokratike dhe besoj fort që ngritur mbi këto parime, duke mbajtur të lloj qëndrimi, Partia Demokratike do të rritet nga dita në ditë. Dera Partisë Demokratike s'është thënë unë askush për ta thënë, por është hapur për këdo. Me vendim ama jo për faktore. Jo me vendim. Jo faktore. Vetëm nongrata jo. Çdo individ. Ata janë kolegët tanë. Janë kolegët që janë të kemi ndarë betere të të rëmë vitë. I e të gjatë Partisë Demokratike që la do që ofrojo, do mundohemi që gjatë sezonit të kuptohet. E mbylli fazën e parë, dhe një, e një, me gjithë se e the bërë ti një ironi, e mbylli fazën e parë, rezistoj tani po ngrihet, do rinë ngrihet. Natë e mirë, sukses e shemi në së mbrëma, në orë 21, në Open News 24. Edhe Partia Demokratike.